Mirëmbrëma të nderuar televizikues, jemi si çdo të premte së bashku për të folur pa protokoll dhe kësaj radhe kemi për të folur për një nga çështjet më të debatuara dhe më të diskutuara të ndërmarr gjatë ditëve të fundit, po e them referuar situatës në partitë politike dhe tek Partia Demokratike dhe Partia Socialiste. Jemi vetëm 6 muaj përpara mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare të 25 prillit, por partitë politike duket sikur kanë nisur fushatën, në fakt po e çojnë drejt fundit edhe formalizimin e listave të kandidatëve për deputet. Janë dy formula të cilat po aplikohen nga partitë politike, pra nga Partia Demokratike, është modelja i anglezi kandidatëve, i përjashtimit kandidatëve dhe vetëm në orët e vona të ditës së sotme është zbardhur dhe vendimi i Komisionit të Vlerësimit të Kandidatëve në Partinë Demokratike, ku janë përjashtuar apo konfirmuar në listën e kandidatëve për deputet të Partisë Demokratike, anëtarësia e kryesisë së Partisë Demokratike. Ndërkohë nga ana tjetër në kampin Roz në Partinë Socialiste është ndërmarrë tashmë fushata deputeti që duam përmes votimit online të kandidaturave që prezantojnë dhe që votojnë qytetarët për të qenë kandidat për deputet në listat e 25 prillit që më pas do të jenë edhe deputet të Parlamentit të Shqipërisë. Bëra një parashtrim disi të zgjeruar të kësaj situate, pasi do të merremi konkretisht me deputetët që do të jenë në Parlamentin e Shqipërisë pas 25 prillit. Si do të jetë formati i tyre, profili deputetëve që do të prodhojë këto zgjedhje, zgjedhjet e 25 prillit dhe sa të pastër do ta kemi Parlamentin në fakt, sepse është një nga kauzat më të forta që ka ngritur opozita gjatë viteve të fundit. Për të folur për këtë kam ish deputetin e Partisë Demokratike, zotin Bogdani. Mirëmbrëma, faleminderit që jemi neve sonte. Faleminderit për ftesën. Do të kemi shumë për të folur, sepse Partia Demokratike ka shumë për të folur gjatë ditës së sotme. Absolutisht që po. Besoj që edhe fushata, siç e thashë në fillim, ka nisur. Fushata ka nisur sepse dy janë shtyllat kryesore çdo fushate, po ta mendosh holl, është programi elektoral dhe ekipi. Dhe në këtë moment është finalizimi i ekipit, pra praktikisht fushata ka nisur. E ka nisur që me datën 3 gusht, Partia Demokratike procesin e vlerësimit të kandidaturave dhe të propozimit të kandidaturave për deputet që nga baza. Që në fund maj, sepse ishte zbritja në bazë që ishte hapi. Jo, e them për komisionin e vlerësimit që ka nisur. Komisioni ka nisur në gusht, por realisht ky i gjithë këtë proces kishte në fokus anëtarësinë e Partisë Demokratike, vendimarrjen e anëtarësisë së Partisë Demokratike, pra bazën, dhe prandaj them ka nisur që në maj, që në ditët e para. Sa realiste do të është kjo ky proces, do ta kemi mundësinë ta diskutojmë dhe sa hije dyshimi ka për vërtetësinë ose jo vërtetësinë e gjithë këtij procesi. Megjithatë zoti Bogdani do kemi kohë ta diskutojmë gjatë mbrëmjes së sotme. Fationa Medini, gazetare, faleminderit që jeni me ne sonte. Fationa është një nga gazetarët që njeh zhvillimet politike në vend. Faleminderit që jemi neve sonte. Besoj që kemi për të folur shumë për politikën. Faleminderit Anduela për ftesën. Se politika na ka tërheq edhe neve si gazetarë në brullin e gjithçka që po ndodh në vendin tonë. Marash Logu nga organizata Guxo. Guxo se jeni të rinj apo guxo se është koha për të guxuar? Në fakt e dyja së bashku, ne duhet guxojmë sepse jemi të rinj dhe besoj që të rinjt është koha më e mirë për të guxuar edhe për shkak po themi të moshës dhe gjithë ideali që mbarti me vete, por besoj që është edhe koha e përshtatshme që ne të guxojmë për të përmirësuar edhe të ardhmen tonë si të rinj, por për të përmirësuar edhe vendin të cilin kemi vendosur të jetojmë. Në çdo kohë pa guxojmë, të rinjt janë ata që duhet guxojnë. Kujtoj 90-ën, kujtoj sot. Kështu që janë të dyja së bashku. 2013-ën, kujtoj 2000 në çdo palë zgjedhje ka pasur njerëz që kanë guxuar dhe ndoshta është rasti për të folur dhe ju si organizatë. Besoj që Anduela rasti më i mirë për ta ilustruar guximin do ishte dhjetori 2018-s, protestat e studentëve kur ne të gjithë si studentë si të rinj guxuam me atë sa mundem për të arritur ato qëllime që ne kishim vënë vetes dhe është edhe në kuadër të atij angazhimi që ne patëm në dhjetorin e 2018-s që është organizata. Për këtë arsye u themelua dhe organizata? Pikërisht, për të mbrojtur ato kauza dhe për të vazhduar përpara sepse mendojmë që përpjekja është përpjekja për një Shqipëri më të mirë dhe për arsim më cilësor për universitetet më të mira etj. Është një betejë e vazhdueshme. Por sesa të rinj do ketë në listat e kandidatëve dhe deputet në parlamentin e ardhshëm, kjo mbetet për të parë. Në fakt Gertin e kam ka qenë edhe kryetari i forumit rinor Partisë Demokratike. Nuk duhet të guxojnë, pra të rinj të guxojnë dhe bëjnë tyrën, këtu duhet të guxojnë kryetarët e partive tani dhe kryesitë e partive. Fryma rinore që do të ofrohet në parti politike. Në pak më vonë të nderuar televizikues do të jemi me sekretarin organizativ të Partisë Socialiste me zotin Arben Pëllumbi për të folur për fushatën e ndërmarrë nga kjo forcë politike, nga Partia Socialiste, deputet që duam dhe një formulë e re që po aplikohet tashmë nga ky kamp politik. Unë pyetjen e parë kam me zotin Bogdani. Zoti Bogdani, të ngacmo pak në fillim, a është realist gjithë ky proces që po nisni dhe pse po i përjashtoni njerëzit? Se deri diku duket sikur po tani fjala është era dytë që po përdorin. Fjala përjashtim është fjalë rënd. Ky nuk është një përjashtim. Fund ditës kjo është përzgjedhje.
ka një pjesë, ajo listë që u publikua pak më parë nga Partia Demokratike, që ka të bëjë për grupin parlamentar aktual dhe kryesinë e Partisë Demokratike për të sqaruar të gjitha shënimet. Grupin parlamentar Partia Demokratike nuk ka, s'ka deputet. Grupin parlamentar të atyre deputetëve që dogjen mandatin e tyre, pra grupi parlamentar sidoqoftë është në organet e Partisë Demokratike ende, grupin e ish deputetëve të Partisë Demokratike dhe ky publikim u bë pikërisht për të hequr të gjitha ato tashëm themnaj të dy ditëve fundit të mbrëmjes së djeshme dhe ditës sotme, ku se cili nëzori thashethemet e veta, hamendësitë e veta, dëshirat e veta për brëndshme që u përjashtua, kjo u eliminua i një këtë tjetëri. Ju pa me dhe ju të kjo listat përjashtuarve? Êshtë në kuadrin e fake newsëve, kështu që është fatkeqësi që një piesë e media në Shqipëri vazhdojnë të bëjnë këtë gjë. Nga burojnë të fake news, sepse lajmi të dalin nga dhona që vinë nga Partia Demokratike nuk ishte asnjë dënd. Njoftimi parë zyrtari i Partisë Demokratike është ky i sotshëm dhe po ta shihni lista është vetëm 50 emra, pra nuk është i gjithë 400 emrat total që janë vlerësuar nga komisioni dhe janë pikërisht antarët e kryesisë dhe të grupit parlamentar. Pra përtequr të gjitha dyshimet mbi këtë gjë. Por edhe një herë nuk është përjashtim. Është kalimi një faze apo mos kalimi një faze. Dhe në fund ditës pastaj është kryesia e Partisë Demokratike dhe Këshilli Kombëtar që do të vendosë mbi listën përfundimtare mbi propozimin që kryetari do t'i bëjë kryesisë dhe Këshillit Kombëtar. Sa ose sigurisht ju do thoni që është demokratik. Përfshirja e anëtarësisë Partisë Demokratike në këtë proces, për të thënë edhe deri diku dhe vulën për propozime që do vinë nga baza për deputetët e ardhshëm. Është një hapje e partisë, po ta mendosh, çfarë do të partia? Në këtë rast këtë guximin, në që po flisim për guximin pak më parë, e mori Partia Demokratike dhe kjo duhet të thënë që kjo është një nisëm e drejtë për drejtë e Zotit Bashës, sepse në kur janë bërë ndryshimet statutore para 3 vjetësh ka pasur shumë debat për këtë gjë. Domthonë a jemi të gatshëm, a jemi në kohë, a është Partia Demokratike i ka kushtet për ta bërë një gjë të tillë, sepse u mor modeli i konservatorëve anglez, ndërkohë që konservatorët anglez kanë 200 vjet që aplikojnë këtë gjë, pra e kanë demokracinë shumë të hershme dhe të lashtë. Megjithatë u vendos që Partia Demokratike do të bëjë këtë eksperiment dhe e përdor fjalën eksperiment në sensin e mirë të fjalës. Eksperiment që bëhet për herë të parë. Nga ky eksperiment varet fati politik i shumë njerëzve. Pa diskutim, por nëse deri sot kemi thënë që njerëzit janë ka pak kënaqësi për listën, nuk përfaqësojnë, baza do të tjerë, qytetarët duan të tjerë, kryetari vendos të tjerë, kryesia vendos të tjerë, kjo gjë e shtriu procesin në bazë, pra i dha zërin anëtarësisë të Partisë Demokratike. Dhe sjellë një farë hapje, sepse ti në qendër nuk e njeh çdo qytet, nuk e njeh gjithë faktorët e një qyteti. Ka njerëz që në zona lokale, ka njerëz shumë të mirë, individ shumë të aftë, qofshin të rinj apo jo të rinj, me kontribute dhe njerëz të pastër, që nuk e çajnë dot rrethimin që ka gjithmonë kryesia e një partie demokratike apo një partie politike apo selia. Pra baza në këtë rast e përdor këtë proces për të sjellë edhe këta figura dhe emra të rinj dhe besoj në moment që bëhet lista përfundimtare do të shihet se sa sukses. Baza mund të shërbejë edhe për të promovuar njerëz që rrethana miqësore. Po, pa diskutim. Kjo nuk e eliminon dot këtë gjë. Prandaj thashë është për herë të parë është eksperiment. Herën tjetër do të jetë akoma më mirë. Prandaj përmenda konservatorët kanë 200 vjet që e bën një gjë të tillë. Në fund ditës konservatorët kanë një proces tjetër, por duke qenë që sistemi është ndryshe, është majoritar. Ata marrin intervistë, anëtarësia merr intervistë të gjithë kandidatët që duan të kandidojnë në një zonë. Nëse nuk janë mbush mendjen e rrozojnë aty. Pra, nësa si këse rade përmes dosjeve si u nërësuar nga komisioni. Shumë i rëndësishëm më falë të mbaroj dhe një të fundit më falë për kohën, pa diskutim që ka dhe ndere, qoka, quajeni si të doni, por prandaj ishte lista fillestare me 4.000 emra, po nga 4.000 emra zgritën në 400 emra, praktikisht të disa filtra. Fationa, e ke ndjekur procesin e kandidaturave dhe të kualifikimin dhe skualifikimit të kandidatëve. E kam ndjekur patjetër. Më shumë kam ndjekur si një lëvizje politike sesa duke u fokusuar tek emrat, sepse në fund të ditës ne do përqendrohemi te ajo lista finale me kandidatët kryesorë dhe mendoj që ajo është lista që ka dhe interes për publikun. Mendoj që parimisht pastaj nuk do të kemi një listë si në 2017, se nuk i qellon mirë Bogdani që e themi dhe unë rikthem disa herë lista e 2017 ishte pak të najo e fundit i së shgërim. Tani, ajo në fund votusi ka votuar edhe mendoj që e gjithë do me thënë partit në fund të ditës do me thënë përbalë me votusin edhe i marrin situashtet ato kostot e gabimeve, po themi që ata mund bëjnë me përzjedje. Në këtë ras mund e shikoj si një ushtrim demokracie të brëndshme. Është shumë e rëndësishme që partit politika, është te për një partit në opozit, të filloj dhe të ushtroj, të angazhojmë shumë anëtarësinë, të japë anëtarësisë një lloj iniciative për të çëm pjesëmarrës, sepse duhet kuptojmë domethënë që demokracia është pjesëmarrëse. Dhe në këtë kuadër
patur, domethënë është një gjë shumë e mirë, domethënë që propozohen emra, shurtohen emra. Tani mbase me 100% mendimi i anëtarësisë nuk merr, por nëse nuk merr 100, merr 50 dhe përsëri kjo është një fitore. Po duhet ta bëj pyetjen Fation, a duket se është edhe një proces deri diku fake sepse në fund vendosin strukturat larg. Edhe njerëzit me pushtetin që kanë nga lart deri diku imponojnë ndaj anëtarësisë. Shiko, mund të ketë atë se thuash fasadën, mund të jetë një proces fasadë deri në një pikë, por mendoj që në vetvete përsëri mund të sjellë një dy ose gjëra të reja, domethënë nga ajo gjëja siç është bërë në 2017, po them, që kryetari ulur në një zyrë në 2019-s, çoi një listë me 194 kandidat. Okej, në këtë rast po themi kemi një angazhim dhe mendoj që ka ardhur edhe si detyrim i Partisë Demokratike, sepse duhet kuptojmë domethënë që Partia Demokratike ka qenë për 2 mandate në opozitë, kështu që kjo ka qenë një thirrje, ka qenë domethënë për të qenë afër bazës, për të qenë afër asaj sa çfarë njerëzit kërkojnë. Tani unë në fakt kam edhe ato dyshimet e mia se ne gazetarë jemi domethënë edhe gjithë. Prandaj bëj pyetjet për të. Shumë mirë që është bërë kjo iniciativë dhe tamam ushtrim demokracie. Por u mendoj që a mos është kjo iniciativë si thua është një lloj përpjekje për të hedhur pak hisyve për procesin e demokratizimit të brendshëm të Partisë Demokratike, kur ne kemi disa njerëz të cilët janë të rëndësishëm për Partinë Demokratike, kanë qenë, po themi, ish-kryetarja e parlamentit, domethënë njëkohësisht ftuar se janë të pallë kryetarja e parlamentit. Sigurisht. Domethënë sepse nga ftesa tek rikthimi ka një si thua është rrugë e gjatë. Ish në kryetari Patozi, kemi zonjën Bregu, e cila ishte deputete, ishte ministre e Partisë Demokratike, edhe shumë emra të tjerë, po themi emra të rëndësishëm, të cilët kanë mbajtur funksione. Po ta bëj gjerë këtë pyetje nëse Anduela patjetër, sepse je në rolin edhe thjesht për faktin se në 2005-ën, kur Partia Demokratike erdhi në pushtet pas viteve, 8 viteve dhe atëherë në opozitë, ka pasur si thuaç, domethënë duke se fitoria erdhi nga mbështetja, domethënë edhe nga rikthimi. Domethënë nga rikthimi, e gjitha dyra emrave që për arsye të ndryshme gjatë rrugës ishin ndarë me liderin e Partisë Demokratike të asaj kohe. Në këtë kuptim, sa entuziazëm jemi ne për këto ndryshime kur nuk shohim rikthime, domethënë rikthime të bujshme të paktën, dhe nga ana tjetër edhe diçka tjetër të vogël, nuk shohim edhe emra VIP, po themi, emra të rëndësishëm. Unë duhet të ndërhyj. Pse do të jetë një emër VIP? Një person i rëndësishëm që ka një historik në një forcë politike, ku mund të jetë edhe një i ri që mund të ketë aksin shumë herë më shumë se sa një person që e merr të mirë qenë pak që është në parti. Duhet ndërthurje. Nuk përjashton njëri tjetrin. Unë mendoj që gjithë domethënë kanë ato vetat. Dhe zoti Bogtani, këto janë pyetjet e mia, domethënë, a e kemi këtë procesin për të kompensuar atë faktin që nuk kemi rikthime, dhe po kështu nuk kemi emrat të rëndësishëm, po themi të skenës publike në Shqipëri, të cilët po i bashkohen në Partisë Demokratike. Duke nisur nga 2005-a që ju përmendët, domthonë dy kanë qenë veprimet më të rëndësishme të zotit Berisha në atë kohë që garantuan fitoren e Partisë Demokratike, ishte rikthimi dhe bashkimi, dhe jo më kot ne kemi thënë popullore që në kohën e Skënderbeut bashkimi bën fuqi dhe kur shqiptarët kanë qenë bashkuar kanë qenë të fortë. Dhe kur njerëzit janë bashkuar janë gjithmonë më të fortë, ka qenë dhe krijimi i Komitetit Orientimit Politik, pra KOPI, që përthithi pasaj intelektual dhe njerëz nga jashtë. Në këtë rast, në këtë proces, ka pasur shans për rikthim. Pse e them këtë? Jo vetëm nga leadershipi i Partisë Demokratike, jo vetëm nga zoti Basha, por duke qenë që propozimet vinin nga baza. Shumë nga këto emra që ju përmendët janë propozuar nga baza, janë propozuar në qytetet e tyre, janë propozuar edhe jashtë qytetit të tyre sepse një pjesë e mirë aty duhet të dalë sepse një pjesë e mirë kanë qenë figura publike kombëtare, pra jo vetëm në zonat lokale. Ky proces kishte një etapë të mesme nga propozimi i bazës tek hedhja pastaj në kandidim në bazë që ishte për plotësimin e një formular shumë i gjatë për të thënë të vërtetën, rreth 36 faqe. Një ankesë që kanë pas kandidatët e mundshëm ishte që formulari është shumë i gjatë, ka shumë detaje, me sa unë kam shumë detaje mbi sepse një nga arsyet kryesore për të bërjen e formularit dhe një nga arsyet kryesore për këtë proces është integriteti dhe pastërtia e personave. Testohet dhe kualifikimi arsimor. Kualifikimi arsimor po, sepse ishte eksperjenca e punës, por mbi të gjitha nuk bëj për kualifikimin arsimor, sa ajo do ishte një CV e thjeshtë, por bëj për integritetin dhe pastërtinë e figurave, qoftë nga ana e korrupsionit, pra deklarimi i pasurisë të rast, qoftë ligji i dekriminalizimit që ne kemi mbështetur me shumë forcë një nga fitoret e Partisë Demokratike në opozitë. Dhe shumë prej këtyre figura zgjodhen si justifikim, do të thoja unë, në këtë rast mos plotësimin e formularit. Dhe këtu është për të ardhur keq,
sepse dora ku shtrihet, dora duhet pranohet, dora duhet shtrihet nga të dyja drejtimet, nuk mund të jetë e njëanshme, dhe pa diskutim do të kishte qenë më mirë. Me disa emra nuk jam dakord, sepse ke disa emra që kanë kandiduar kundra Partisë Demokratike, kanë qenë fasad e tip pushtetit për rastin e bindjes demokratike, në votimet e 30 qershorit, në votimet moniste të 30 qershorit, kishte 30 kandidat në qytete për t'i dhënë justifikim. Pra, ka disa momente që janë kapërcyer shumë caqet për rikthim ose jo. Por sidoqoftë, është vërtet, po 2005 gjithashtu ka përzeu disa caqe të shkuar. Absolutisht, po prandaj tash, sidoqoftë, dora duhet shtrirë dhe dora e shtrirë duhet pranohet dhe shtrirja e dorës duhet jetë e dyanshme, sepse në këtë rast armiku më i madh i të gjithëve është kjo qeveri dhe është ky kryeministër. Kështu që nuk duhet ndalluar ndryshimet brenda duhet zbutur në mënyrë që të rrëzojmë këtë qeveri. I drejtoj një pyetje logut sepse do shkojmë tek zoti Pëllumbi, si e ke parë gjithë procesin Marash? Në fakt, besoj që është lajmi... Procesin e brendshëm Partinë Demokratike, se do pyes dhe për Partinë Socialiste më pas. Në fakt, besoj që është një lajmi mirë që ne po diskutojmë për listat e kandidatëve, ose do diskutojmë kush do jenë kandidatët disa muaj për para zgjedhjeve, sepse zakonisht në të gjitha vitet, po themi parësi se ne jemi të rinj, kemi parë që ka qenë një vendimarrje minutës së fundit, ose e kryetarit të partisë, ose e një rrethi shumë të ngusht njerëzit, dhe e vërtet është që ky proces, pavarësi se mund të ketë, po themi, po gjithmonë kur ka një proces, ka edhe kontestimet e ti, ky proces mund të ketë problematikat saktuara, mund të ketë njerëz të pakënaqur, mund të ketë ankesa e shumë rrallë. Megjithatë, ne vlerësojmë se është pozitive fakti që ka një proces, pra po diskutohet lista e kandidatëve disa muaj më përpara. Se sa demokratik dhe se sa demokratike janë partitë tona, kjo është pastaj për të diskutuar. Mos ndodh diskutohet 6 muaj përpara, 7 muaj përpara dhe në fund vendos kryetari. Kjo pikërisht duhet ta shohim, domethënë forca e kësaj liste. Forca e kësaj liste ose forca e mesazhit, po themi, që ka dashur gjithë ky proces të jap, do shihet se sa do merret parasysh kjo listë në momentin që do dalë lista përfundimtare atyre që do jenë kandidat në zgjedhjet e prillit, sepse e vërtetë është që pavarësisht se një pjesë e madhe e kandidatëve që u propozuan fillimisht mund të jenë hequr ose mund të jenë reduktuar nga lista, sigurisht që këta janë njerëz që kanë dalur pra nga baza e Partisë Demokratike, kanë dalur nga anëtarësia e Partisë Demokratike dhe gjithsesi mbeten njerëz që anëtarësia e njeh. Për nesi të ri, ka rëndësi po themi që partitë që ne kemi aktualisht në Shqipëri, partitë politike, të demokratizohen, të garantojnë procedurat rregullta, të lishme dhe demokratike, sepse shohim që pavarësisht se her pas here ka përpjekje ose nisma të reja politike, manifestojnë të njëjtat probleme demokracinë që kanë edhe partitë e vjetra, pra një përqendrim shumë të madh të pushtetit. Partitë e vjetra, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, po thonë. Partitë e vjetra dhe gjitha partitë po themi se ka partitë që kanë. Do të komunikojmë me zotin Arben Pëllumbi, nuk e di nëse e kemi në komunikim të drejtë për drejtë. Për të folur për fushatën që ka nisur Partia Socialiste, deputeti që duam, zoti Pëllumbi, mirë mbrëma, faleminderit që jeni me neve. Mbrëma, faleminderit për ftesën. Zoti Pëllumbi, nuk e di nëse në ndoqët në pjesën e partë të diskutimit, po flasim për listat e kandidatëve për deputet të kampeve kryesore politike, pra të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, formula të reja në këto zgjedhje për zgjedhjen e kandidatëve. Pyetja ime është për ju, si po shkon ky proces dhe a pristit keni një lloj feedbacku ose a keni marrë një feedback nga ana e votimeve online të kandidatëve që aplikojnë për deputet në Partinë Socialiste? Po, Partia Socialiste digitalizimit kërkuar formë digitale në këtë të cilës ka vendosur të jetë këtë radhë edhe një mendim i marrë nga elektorat, një mendim i marrë nga të Partia Socialiste në lidhje me grupin aktual të deputetëve dhe një kohësisht një pjesë tjetër ku ka filluar dhe aty votimi ose që thua aplikimi ka të bëjë me përtej Partisë Socialiste, pra përveç anëtarësisë sonë, në këtë pjesë mund të aplikojnë edhe simpatizantë Partisë Socialiste, të cilët gjejnë afërsi me programin edhe me natyrën e partisë sonë, për të aplikuar, duke menduar që mund të jenë pjesë e grupit tonë të ri parlamentar. Ka është si një thirrje që bëhej nga zoti Rama kur ishit në opozitë përtej të majtës dhe të djathtës për të bashkuar forcës politike ku ju jeni, pra Partisë Socialiste? Unë besoj që do aplikojnë antarë Partisë Socialiste dhe si partizantanët, po portali është i hapur dhe mund të aplikoj kushdo. Mënyra e aplikimit është plotësimi një formulari dhe një CV dhe 3 minuta video në të cilën duhet të shprehësh arsyet sepse mendon që mund të jesh pjesë e grupit parlamentar. Në besoj që kjo është një risi dhe një modernizim edhe i pjesës që ne dëshirojmë ose asaj që dëshirojmë për grupin e ri parlamentar. E kemi filluar herët
dhe besoj që edhe Partia Demokratike ka filluar pak herët, sepse kemi një eksperiencë nga ligji i dekriminalizimit dhe duhet që sa më shpejt të përmbyllim listat e deputetëve që të mund të çojmë ato në organet përkatëse dhe siç kemi edhe premtuar, për t'ju dhënë kohë atyre për të verifikuar listat e të gjithë kandidatëve për deputet, sepse partitike sa do të jenë të vëmendshme, të kujdesshme, e kanë të pamundur që të mund kontrollojnë në detaje të gjithë të shkuarën e kandidatëve tanë. Deri në këtë moment, deri në çfarë keni mbritur ju me aplikimet online të kandidatëve për deputet, dhe në këtë video që ata përcjellin, a duhet të thonë për të shkuarën e tyre, paraqesin një CV, sigurisht është një formular që paraqesni ju aty, a mund ta shmangni në fazën e parë këtë pjesën e dekriminalizimit, të zoti Pëllumbi? Atëherë, pjesa e parë e votimit që është për grupin aktual parlamentar, pra vlerësimi për deputetët aktual, po bëhet nga anëtarësia e Partisë Socialiste. Ne kemi bërë një kontratë me postën shqiptare dhe çdo anëtarit Partisë Socialiste i mbri në dorë një zarf i mbyllur me kredencialet e tij, me të cilën ai hyn në platformën e Partisë Socialiste dhe jep mendimin për grupin e deputetëve të qarkut të tij, duke i vlerësuar nga 1 shikë 5, ku 1 është shumë keq dhe 5 është shumë mirë. Këtu jemi paga shumë në gati 80% të shpërndarjes e këtyre zarfave në të gjithë territorin dhe diku ke 15-20% kanë votuar tashmë në platformë. Ky proces votimi ka fat deri në 25 nëntor, kështu që besojmë që deri në atë datë do të kemi marr pjesën mendimin e pjesës më të madhe të Partisë Socialiste. Në krau tjetër, disa ditësh ka filluar edhe është hapur platforma për ata që dëshirojnë të aplikojnë që të jenë pjesë e grupit parlamentar, dhe me kënaqësi vere që kemi një numër të konsiderueshëm njerëzish të cilët kanë aplikuar. Në videon që ata uploadojnë në platformë, nuk flasin për të shkuarën e tyre, flasin vetëm se cila është arsyeja që dëshirojnë të jenë pjesë e grupit ose mendojnë të jenë pjesë e kandidatëve të grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe çfarë i shtyn ata që të bëjnë këtë lloj konkurrence në thonjza në raport me të tjerët. Pse duhet të jenë pjesë e grupit? Parlamentar. Zoti Pëllumbi, pse u zgjodh kjo lloj formule për t'i ftuar qytetarët, anëtarësinë e Partisë Socialiste për të votuar për kandidatët dhe për deputetët e ardhshëm të Parlamentit të Shqipërisë në emër të Partisë Socialiste? Kjo ka ardhur për shkak se ishit të pakënaqur me performancën e deputetëve që janë aktualisht në Parlamentin e Shqipërisë? Jo, në fakt nuk është kjo. Po, ndoshta partitë mund ta kenë pasur gjithmonë këtë nevojë për ta bërë, po është pak e vështirë për të organizuar, në kushtet që teknologjia ka ecur shumë dhe na lejon, pra pajisjet online dhe telefonat që mund kemi në xhep të gjithë, ta krijojnë mundësinë që të jemi një kohë relativisht të shkurtër të mund të mbledhësh mendimin e anëtarësisë partisë ose për te i saj kur lind nevoja, siç është rasti tjetër i aplikimeve në platformën tonë. Dhe përderisa kemi mundësi ta bëjmë këtë gjë, marrim mendimin edhe të njerëzve të cilët ose të anëtarësisë partisë në këtë rast për të gjykuar, përveç asaj bindjeje që ne kemi krijuar, strukturat e larta të Partisë Socialiste kanë krijuar për punën e gjithë secilit, por një opinion i njerëzve që kanë bashkëpunuar realisht me grupin e deputetëve në çdo qark, besoj që është mjaft i vlefshëm për të gjithë, edhe për pjesën e grupit aktual që do kalojë të jetë kandidate edhe në skuadrën e ardhshme të Partisë Socialiste. Ndoshta edhe si reflektim për të qenë më afër bazës dhe njerëzve ku janë edhe qytetarët, ku strukturat janë më afër njerëzve, apo jo? Jo, ne kemi qenë gjithmonë pranë strukturave dhe kemi pyetur strukturat historikisht, por mënyra e komunikimit fizik të vështirëson që të mbledhësh shumë mendime. Përrjedhoj fakti që ne jemi digitalizuar dhe jemi nga partitë e vetme në Europë që kemi një platformë të tillë kaq të gjerë nga gjithë partitë socialdemokrate, të paktën me sa informacion kam unë, na lejon sot që të bëjmë këtë gjë në mënyrë online, pa shqetësuar edhe pa i marrë kohë shumë të gjithë atyre që dëshirojnë të japin mendimin e tyre, qoftë për grupin aktual apo qoftë ata që duan të aplikojnë për çdo pjesë. Në fakt, zoti Pëllumbi, nëse e thoni që jemi vetëm një parti që kemi demokratizuar ose liberalizuar mënyrën e të votuarit të kandidatëve për deputet, duhet të kujtojmë 2017-ën që ishte një projekt po e quaj pilot Partisë Demokratike dhe që dështoi në këtë lloj formule. Ndoshta nuk është ngjashme, po deri diku kërkoi qytetarëve të votonin për deputetin. Jo, e kisha fjalën
që kemi digitalizuar të gjithë organizimin e Partisë Socialiste. Pra e kemi online qoftë pjesën organizative pra strukturave të partisë, dhe kjo platformë që kemi ndërtuar na jep mundësi që të kemi edhe këtë komunikim në këtë mënyrë, pra online, duke kursyer të paktën letër në funksion edhe të ambientit, se dëgjova që ishin 36 flet në krau kundështar për 4000 aplikime që kanë pasur, nuk është harxhuar pak letër. Formulari është elektronik këtë rast. Paktën e kemi bërë online edhe më moderne këtë punë. Zoti Bogdani thotë që formulari ka qenë elektronik edhe për kandidatët, listën e kandidatëve të Partisë Demokratike. Ka qenë online pra. Shqipëria në moshën e internetit ka qenë një deklaratë zotit Berisha kur ishte në pushtet. Natyra se kanë bërë online. Okay, ka një koment të zoti Bogdani. Formulari ishte elektronik, ndërkohë që takimi me anëtarësinë ishte ball për ball, sepse unë kam përshtypjen që kjo puna e online-it përveç lehtësisë komunikimit, e kuptoj këtë, dhe jemi në moshën e teknologjisë dhe komunikimit, jep dhe një lehtësi tjetër kur je kur ke qeveris, mos përballjes me hallet dhe shqetësimet e qytetarëve, të anëtarësisë, pra i rrit larg hallet dhe shqetësimet. Pra nuk është vetëm besojon çështje kursimi kohe, por është kursimi kritikash në këtë rast. Kështu që në teori të tingëllon bukur, po besoj që në praktikë synimet, qëllimet janë të tjera dhe të ndryshme. Dhe për sa i përket se dëgjova pak dhe për ligjin e dekriminalizimit, dhënia kohë vetes, kujtoj këtu jo vetëm zgjedhjet e 2013-s dhe 2017-s, por mbi të gjitha zgjedhjet e 2019-s, ku shkuan të vetëm në zgjedhje pa kandidat, pa kundërshtar politik përballë, dhe prapë kemi deri më sot 15 kryetarë bashkisë, në mos gaboj me numrin, mund të gaboj një ose dy, që ishin me të shkuar kriminale dhe prapë u kandiduan. Pra dekriminalizimi i funditës është çështje vullneti mbi gjitha. Megjithatë, në teori tingëllon bukur, në praktik shpresoj që të funksionojë dhe shpresoj që Partia Socialiste të ketë në parlament sa më pak njerëz me të shkuar të errët kriminale. Zoti Pëllumbi? Të lutem, unë jam në Skype dhe kam pamundur që të bëj debat. Që ju të lutem, kur ta kem unë fjalën, të mos më ndërpresin, do kisha shumë qejf. Nuk ju ndërprem, thjesht e dëgjuam dhe dham një përgjigje. Prandaj po ju jap fjalën direkt tani. Zotin Bogdani do kisha dëshirë që ta bëja një debat për gjitha këto tema për të cilat folëm, po ndoshta do të na jepet rasti në muajt që vijnë. Pjesa e online-it ka të bëjë me dy gjëra. E para me modernizimin, dhe e dyta me faktin që në kushtet e situatës pandemike e bën të nevojshme që ti të kesh mundësi të komunikosh. Sa për atë ball për ball, jeni të bindur që Partia Socialiste është forca më e madhe, më e organizuar dhe kësi është shmangur kur, jo takimit me strukturat tona, po takimit me cilindo që ka dashur të vijet për ball nesh. Ka një pyetje edhe kolegja ime Fatjona Medini, zoti Pëllumbi. Nuk e di nëse më dëgjoni? Fal, doja të shtoja edhe diçka. Po, patjetër. Në platformë, përveç grupit aktual edhe atyre që aplikojnë, kemi edhe gjithashtu një pjesë tjetër që i kërkojmë mendim anëtarësisë Partisë Socialiste në lidhje dhe me ministrat e qeverisë tonë. Edhe ky është një proces votimi i cili ka filluar tashmë dhe po ecën. Përshëndetje, zoti Pëllumbi. Në fakt, unë doja të bëja një koment, do me thënë, të dëgjosh ju, edhe zotin Bogdani që kemi këtu në studio, duket sikur shqiptarët jetojnë në Estoni, do me thënë, edhe apo në Suedi, do me thënë, gjithë debati bëhet, a do harxojmë letër për formularin e deputetve që duhet, deputetve të ardhshëm që do të plotësojnë, ose jo. Kur ndërkash, ne kemi probleme shumë të mëdha, do me thënë, edhe më që jemi duke folur këtu përsa i përket demokratizimit të brendshëm të partive. Shumë interesante në fakt të shifet fakti që duke se kjo fushat është njësoj si fushata e shkuar e zgjedhjeve parlamentare e vitit 2017, kur dukej që ishte one man show. Ishte Edi Rama, lideri, pa program politik, me idenë që tepsia ka qenë ndarë, tani ta marrim tepsin vetëm, pa figurat e tjera kryesore, dhe thjesht, do me thënë, bazuar mbi kultin e vetë të individi, do me thënë, u votua dhe sigurisht edhe fitoj, por gjithsesi procesi ishte larg të qenurit demokratik. Duket se njëta gjë po ndodh edhe tani, me thënë të drejtën, shofim përsëri Edi Ramën. Shofim përsëri Edi Ramën. Nuk shofim figura. Jo figura, po dhe bashkëbisedim me kandidatët. Dhe pyetja ime për ju është kjo, domethënë. Fakti që gjithë procesi po transferohet online, a mos është kjo një shmangje e
e figurave të cilët duhet jenë kandidatët të ardhme. Se ju tha që mos të shqetësojmë njerëzit, po unë mendoj që të flasësh për demokratizimin e partisë më të madhe në vend, nuk është edhe kaq shqetësuese, me thënë drejtën, sesa të shikosh Shqipërinë me lule dhe në 3D që del çdo ditë në sajtin e kryeministrit. Kështu që do të thënë, a do kemi mundësi që të shikojmë këta kandidatët për deputet duke diskutuar, duke debatuar dhe duke përballur me popullsinë? Kjo është pyetja ime. Sigurisht, kjo është faza e parë asaj që jemi duke bërë, ose më saktë që kemi bërë vazhdimisht. Por mundësia tash për të kontaktuar fizikisht të gjithë anëtarësinë e Partisë Socialiste, ose të gjitha anëtarësia cila dëshiron të shprehet në raport me grupin aktual të deputetëve, apo të mund të aplikoj për të qenë pjesë e grupit tjetër të ri të parlamentar, apo të japi një mendim për ministrat, fizikisht ka qenë e vështirë dhe mund vazhdoj të jetë e vështirë të bëhet, sidomos në kushtet e pandemisë që e bën akoma më të vështirë. Teknologjia që kemi sot që na lejon ta bëjmë këtë gjë, thjesht ka modernizuar mënyrën se si ne po mbledhim mendimin e anëtarësisë Partisë Socialiste për këto gjëra për të cilën folëm. Ky është një modernizim i partive dhe unë nuk kuptoj çfarë të keqe ka që në një moment mund të flasim edhe për kursim letre, mund të flasim edhe si evropian të vërtet. Kjo nuk na bën as më pak modern, as më anadollak në këtë aspekt. Në krahun tjetër, për sa thatë që është një one man show, unë nuk e di ku e shikoni të gjë, por kryetari i Partisë Socialiste dhe besoj të gjithë kryetarët e partive politike të cilët do të garojnë ose kanë garuar në zgjedhjet e caktuara, sigurisht kanë qenë edhe janë, vazhdojnë të jenë shtylla e të gjitha fushatave që kanë zhvilluar forcat e tyre politike dhe ne nuk bëjmë përjashtim nga tjerët. Por përveç kryetarit të Partisë Socialiste, besoj që të gjithë ne të tjerët jemi të impenjuar për të bërë detyrën tonë për të përballur qoftë me kundërshtarët, për të shpjeguar ato çfarë duhet ju themi qoftë antarëve tanë, qoftë simpatizantëve dhe qoftë elektoratit të cilët do t'i kërkojmë votat. Sa për pjesën e programit politik, keni të bindur që të paktën Partia Socialiste do ta ketë, por është akoma herët për të kaluar tek programi politik, kemi akoma 6 muaj përpara zgjedhjeve. Ka filluar një proces dhe unë besoj që është një gjë shumë e mirë që të paktën të dy forcat e mëdha politike kanë filluar një proces për zgjedhje. Ne besojmë që joni është më i mirë, por gjithsesi ky është mendimi jon, është më modern, por ne besojmë që është kështu. Por nuk duam të etiketojmë asgjë çka bëjnë të tjerët. Rëndësi ka që po kemi një proces për zgjedhje shumë më herët se sa kohë të tjera, rastet e tjera, dhe të arrim të krijojmë mundësinë që të çojmë listat e kandidatëve në organet përkatëse, pra në prokurorinë që merret me këtë çështje, që të ketë mundësi ti verifikoj ata. Dhe që të kemi një parlament të pastër. Ka edhe një koment Marash Logu për ju, zoti Pëllumbi, në mënyrë që të bëhet pyetjet finale të kësaj interviste me ju. Zoti Pëllumbi, pak më përpara, unë vazhdoj t'i qëndroj mendimit që një forcë politike nuk është shërbim sekret, nuk është prokurori, sado të informohet e ka të pamundur që të mund të verifikoj të shkuar në gjithë secilit kandidat, sidomos kur ngjarjet e caktuara kanë të bëjnë jashtë territorit të Shqipërisë dhe prej me një të shkuar prej shumë vitesh. Shpresoj shumë që të mos i ndodhi kujt. Për plotësimi i formularit të dekriminalizimit është përgjegjësi personale, është përgjegjësi penale për para ligjit dhe secili mban përgjegjësi vetë. Forca politike ka për detyrë që të bëjë një filtrim, por e ka të pamundur që të bëjë një maksimal filtrim. Shikoj, nuk është çështje force politike, është çështje vullneti politik në këtë rast. Dhe kam përshtypjen që kryetari juaj i ka dhënë provat për këtë gjë, sepse okay, në 2013 mund të kenë rëshitur 2-3 emra, po nga 2-3 në 2013 i shkuan 20 në 2017, pastaj 15 kandidat kryetar bashkie në 2019, pra është çështje përsëritje dhe kjo përsëritje nuk është më çështje rëshkitje apo mungese informacioni. Megjithatë, janë qytetarë shqiptar ato që në fund ditës do votojnë, a duan kriminal në parlament apo duan njerëz që t'i përfaqësojnë? Do kisha qef ta bënim në studio këtë debat, ju thash se kam gjithashtu. Edhe unë e kisha aftësinë të hapur për ta zhvilluar në studio dhe ju mirë kuptova edhe faktin që ju nuk jeni mundur të jeni këtu. Gjithsesi, aty thoja që matematika e Partisë Demokratike kohët e fundit ka lënë shumë për të dëshiruar, kështu që e mirë kuptoj që edhe numrat që përmend zoti Bogdani të dalja nga strukturat e Partisë Demokratike janë krejtësisht jashtë realitetit, po kjo nuk është një gjë e re, tashmë e dinë të gjithë. Tani, s'ka lidhje fare, problemi është ndryshimi thelbësor mes Partisë Demokratike, me që ju përmendët fjalën realitet dhe qeveri sot është realiteti real ku jetojnë dhe punojnë qytetarë shqiptar dhe realiteti virtual me cilën ju duhet të merrni. Unë besoj në fund ditës që kjo mbase kjo platforma digjitale është edhe si një zgjidhje
pak në nxitim e sipër pas një procesi të gjatë që Partia Demokratike dhe Risia që Partia Demokratike solli qysh në maj të këtij vitit me të primare ku duhet theksuar që ishte një proces i drejtuar nga dhe më falni se përmenda pak më parë nga republikanët amerikanë dhe konservatorët anglez, megjithatë shpresoj që kjo platforma juaj deputeti që duam mos tjetë si Shqipëria që duam se në fund ditës është realisht Shqipëria që nuk duam, kështu që kam përshtypjen mund të jenë deputetët që nuk duam. Doja, nuk doja t'ju ngacmoja në këtë aspekt, po do të kishit bërë mirë të mos e kishit bërë të votimin si Big Brother, këtë do nxjerrim sot në shtëpi. Më mirë këtë do fusim sot në shtëpi, kështu që mos u merrni me platformën tonë. Ne kemi një vit e gjysmë që punojmë për këtë. Nuk është një gjë në nxitim e sipër, nuk e kemi bërë kurrë, as kemi ndërmend ta bëjmë ndonjëherë ti kopjojmë juve, se besojmë që s'kemi s'keni ndonjë gjë të madhe për të ofruar dhe me të cilën ne mund ta kopjojmë nga ju, por gjithsesi, po e them edhe një herë, nuk desha të bëj debat me juve të. Kjo çështje e kopjeve në fakt zoti Pëllumbi ka nisur që në kohën kur diskutua edhe me edhe në konferencë për shtyp me kryeministrin kur një gazetar e pyeti nëse po kopjoni programin e Partisë Demokratike. Ka një koment edhe kolegu që kam në studio, Logu, një koment për zotin Pëllumbin, për të mbyllur pastaj fazën e pyetjeve, sepse... Në fakt, do me se në ashtu që thashtë më përpara është lajmi mirë, po themi që partit politike, filloj Partia Demokratike dhe tani po endjek Partia Socialiste, vë bëj një fardoj për zgjedhje, me gjitha të do dhe të vazhdoj atë që edhe Fationa teksoj që shumë i rëndësishëm po të demokratizimi partive. Në fakt, është për të ardhur keqë një i ri, po themi, me qënë sun jam i ri, që do të kërkon të angazhohet në një parti politike në momentin që antarësot nuk e ka të qartë, po themi se cila do të jetë rruga ose karriera që ai do të ketë. Sa nuk keni aplikuar te ky formati, deputeti që duam. Është domethënë të gjitha këto mekanizmat, po themi ad hoc, për mendimin tim tregojnë një mungesë të madhe eksperiencë institucionale dhe demokratizimit të partive politike. Pra në momentin që dikush kërkon të antarësot një parti politike, qoftë i ri, duke qenë se unë jam i ri, ai duhet ta ketë shumë të qartë rrugën që duhet ndjek, kontributin që duhet jap për të arritur diku në karrierën e tij politike, qoftë edhe për të bërë deputet. Të gjithë këto mekanizma që shpiken përpara proceseve zgjedhore, gjithsesi megjithëse mbeten po themi nisma pozitive, tregojnë një farë mase edhe mungesën e eksperiencës që kanë partitë tona për të demokratizuar. Do doja vetëm të ndalesha tek se më bëri përshtyve fjalia fundi që tha zoti Pëllumbi. Në fakt partitë politike nuk janë interesat privat të personave që janë aty, sepse aq më tepër partia qeverisë, por janë interes publik. Këto janë parti që ne u besojmë qeverisjen, u besojmë drejtimin e institucioneve, kështu që ka shumë rëndësi që procedurat që ndjekin për përzgjedhjen e deputetëve, njerëzit që janë dhe çdo gjë që ato bëjnë, duhet të jenë sa më transparente dhe sa më të hapura edhe për publikun e gjerë dhe jo të ngelen vetëm ndërmjet tyre, sepse janë ministra që na drejtojnë, janë deputetët, janë drejtuesit e institucioneve, kështu që patjetër përbëjnë interes publik. Zoti Pëllumbi, një koment për këtë që sapo tha Logu dhe si duhet orientohen të rinj që të aplikojnë tek fushata deputeti që duam në Partinë Socialiste. E kuptoj që u mor vesh më një herë që të dy gazetarët janë kundërshtar të Partisë Socialiste. Jo, gazetarët si rregull duhet të jenë të pandshëm. Do jetë rahat sonte në studio sapo të largohem unë. Zoti Pëllumbi, kundërshtar është një fjalë e madhe dhe besoj që është një fjalë e papërshtatshme për të evidentuar një gazetar. Gazetarët janë mbrojtës të interesit publik dhe kritik të atyre që shkojnë kundër interesave të publikut. Jo thjesht duhet të korrigjoja sepse duhet të ndajmë partitë politike, gjuhën që ju mbase jeni mësuar përdorni nga me njëri tjetrin dhe gjuhën ndaj një pushteti të veçantë siç është pushteti medias. Zoti Pëllumbi, do kisha qejf që të mos më ndërpresit kur flas pavarësisht respektit për gazetar apo për zonjë. Unë jam në Skype, nuk jam aty në studio, nuk bëj dot debat, prandaj ju lutem kur filloj flas, unë u tregova i edukuar, nuk ndërpreva asnjërin. Kështu që kur filloj flas, të më lejojnë ta them mendimin tim. Mendimi ishte opinioni ose përshtypja që më krijua në këtë moment ishte që në studio ka shumë ngjyrë blu dhe pothuajse s'ka pa ngjyrë, nuk më krijua kjo përshtypje që ka pa ngjyrë. Tash kjo është përshtypja ime, nuk ka pse të më vije dikush kundër për këtë gjë, se nuk më mbush dot mendjen për të kundër dhe pastaj në fund fundit s'ka nevojë fare të më mbushin mendjen për të kundër të kësaj gjëje. Po thosha që partitë politike janë një entitet politik i krijuar mbi disa baza rregulla dhe statute. Funksionojnë si të tilla. Janë transparente për aq sa i lejon statuti i tyre me anëtarësinë e tyre. Janë të hapura për ata që duan të bëjnë karrierë në parti në mënyrë të padiskutuar, por partitë politike janë një pjesë që cila krijon lidhjen midis elektoratit dhe pushtetit. Janë ndjesë çfarë janë.
janë të mirë organizuara. A duhet jemi më demokratike si parti, si forca politike? Sigurisht. Këtë gjë jemi duke u bërë, duke u pjekur, duke u rritur, duke u zmadhuar, po bëjmë edhe si na lejojnë mundësit, duke bërë sa më shumë që tjetë mundur demokratizimin e jetës sonë të brëndshme dhe transparencën e asaj çka jemi duke bërë ose të njerëzve që jemi duke zgjedhur. Në funksion të kësaj transparencës është pikërisht edhe procesi që jemi duke zhvilluar, për të cilin ja u thash edhe një herë, jemi duke për një vit e gjysmë jemi duke u marr për të ndërtuar një platformë si kjo online, nuk ndërtohet në një muaj as në një ditë. E kuptoj. Logu kishte një koment për të një pyetje të shkurtë domethënë, sepse Zoi Pëllumbi tha që partitë politike funksionojnë mbi bazën e rregullave, mbi bazën e statutit. Unë edhe me profesion jam jurist, do doja ta pyesja, platforma deputeti që dua, është e parashikuar në statutin e Partisë Socialiste? Po në qoftë se do ta kishit ndjekur në asamblenë e para disa ditëve, neve aprovuam mënyrën se si do të zhvillohet ky proces dhe Asambleja e Partisë Socialiste është organi më i lartë vendimarrës së strukturës sonë midis dy kongreseve. Se dhe Pëllumbi, kur do të përfundoj kjo fazë e parë, nëse mund të quajmë fazë e parë, dhe për të vijuar me fazat e tjera për të patur listën e kandidatëve për deputetë Partisë Socialiste? Ne kemi përcaktuar datën 25 nëntor si deadline, si ditën e fundit, kur duhet të përfundoj ky proces. Por gjithsesi do të shikojmë edhe se si do të jetë ecuria e shpërndarjes kredencialeve në anëtarësinë e partisë. Nëse kjo do të ecë si normalisht dhe anëtarësia jonë do të ketë kohën e nevojshme për të marrë pjesë në këtë votim, në 25 nëntor ne do ta mbyllim këtë proces. Edhe një pyetje që më vjen si përfaqësues i Partisë Socialiste, pse Partia Socialiste kërkon një mandat të tretë, zoti Pëllumbi? Partitë politike për këtë punë janë që të garojnë për të fituar, të hyjnë në betejë për të fituar. Fakti që ne kërkojmë një mandat, qoftë ky i tretë, i dytë, i tretë apo i katërt, ka të bëjë me faktin që besojmë jemi forca politike më e aftë për të drejtuar vendin në sfidat që ka përpara, e kemi treguar me reformat që kemi bërë dhe besojmë që duhet të na besohet që një pjesë të reformave që si kemi përfunduar akoma të mund të përmbyllim për çuarjen e anijes të Shqipërisë në rrugën evropiane dhe në atë që duhet jetë familja jonë politike bashkimi evropian. Dhe besoj që kjo ambicie përputhet edhe me premtimet e mbajtura që prej 2013-s, 2017-s dhe ato që jemi sot dhe shkonin përpara shqiptarëve. Sigurisht, ne në takimet dhe fushatën që do të zhvillojmë, do të përballemi me ato që kemi premtuar, ato që kemi bërë, do të përballemi ndoshta edhe me ato që s'kemi mundur t'i bëjmë dhe do të themi arsyet pse s'kemi mundur t'i bëjmë. Sigurisht, kur një forcë politike del në fushatë elektorale, ka programin e vetë, por ka edhe idet, projektet e asaj çka dëshiron të realizoj. Kushet konkrete, si që pa shkushmëria që patëm edhe për pandeminë ose për tërmetet ngjarjet e rëndë që na ndodhi, sigurisht na ndryshuan disa aspekte dhe ndoshta disa premtime që mund kemi bërë, mund mos kemi arritur do t'i realizojmë. Por gjithsesi ne kemi përpara një fushat, do të përballemi me elektoratin dhe t'jeni të bindur që gjithçka kemi thënë do ta trajtojmë dhe çfarë kemi bërë dhe çfarë nuk kemi bërë do të jemi krejtësisht të hapur ndaj të gjithëve për t'i diskutuar. Nuk kemi asgjë për të. Unë si gazetare, por edhe si opinion, pjesë e opinionit publik, mund t'ju bëj një pyetje që nëse keni dëshirë mund të përgjigjeni, a mund të listoni disa nga premtimet që nuk keni premtuar, qoftë edhe një premtim që nuk keni mbajtur nga ato që keni premtuar në 2013? Tashi nuk po më vjen në mend një gjë që kemi premtuar dhe se kemi bërë, po më vjen shumë në mend gjëra që kemi premtuar dhe i kemi bërë. Nëse doni, është një listë e gjatë dhe mund t'ja u listoj që të gjitha. Më kujtohet për shembull që kemi premtuar në 2017 që do t'i hiqnim TVSH-n, të gjithë inputeve bujqësore, ishte një premtim i ynë, ndoshta që nga 2013 kur nuk mundëm ta realizonim dot mandatin e parë, e ripremtuam në mandatin e dytë dhe e bëm realitet vjet këtë gjë, të gjithë inputet bujqësore, makinerit bujqësore, por të gjitha inputet, farërat, fidanet, njërën tjetër, ju kemi hequr të vëshën. Por një premtim që ju vjen keq që nuk e keni mbajtur, zoti Pëllumbi? Nuk ta realizoni mandatin e kaluar. Një premtim që për cilin ju vjen keq si forcë politike në pushtet që nuk e keni mbajtur për para shqiptarve. Keni apo? A do kishim dashur të kishim çelur çik më shpejt negociatat me Bashkimin Evropian, po kjo gjë nuk u vargën. Unë të falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë, zoti Pëllumbi. Faleminderit edhe që patë durimin për të përgjigjur pavarësisht se në Skype edhe komunikimit me panelistët në studio. Faleminderit edhe ju për ftesën. Faleminderit. Zoti Bogdani?
Do nisem nga paralelizmi që bëri zoti Pëllumbi I Shqipërisë, pse kërkoi mandat në tretë dhe tha është një anije që duam ta çojmë familjen e madhe europiane, fatkeqësisht nëse do e vazhdojmë me këtë kapiten, I bie që kjo anije është Titaniku. Kështu që është fare I qartë kursi që ka marrë Shqipëria në këto 8 vite dhe do të ishte një fatkeqësi shumë e madhe nëse do të ndodhte edhe për 4 vite të ardhshme. Kur je në pushtet dhe kërkon një mandat tretë, është gjithmonë është normale që mos të të kujtohen premtimet e pambajtura, por problemi është që paktën duhet të kujtohen edhe ca gjëra që ke bërë, dhe nëse në 8 vite vetëm inputi heqja e TVSH-s për inputet bujqësore është arritja më e madhe e kësaj qeverie. Jo, ai nisi të rendiste disa nga premtimet e mbajtura, por nëse do rendistim tek e kundërta, asaj që nuk është mbajtur si premtim nga. Po, dhe normalisht të gjithë krijojnë një amnezi në këtë rast kur janë në pushtet, kushdo qoftë në pushtet asnjëherë nuk. Problemi është ne ato që tham I bëm. Mund bëni më shumë, por ato që tham I bëm. Tham Shqipëria në NATO. Vetëm për të parë, kjo, sepse prandaj që në 2005-ën e bëm Shqipërinë në NATO në 2009-ën. Tham shqiptarët pa vizë në 2010-ën e bëm shqiptarët pa vizë në 2010-ën. Tham rruga e kombit, taksa e shesht, taksa e shesht. Ekonomia, rrugët, e kështu me radhë. Po të marrim sot bilancin e kësaj qeverie. Zoti Rama erdhi me një premtim shumë të madh në fillim mbi të gjitha, kur ka të bëjë me gjë që ka të bëjë me ekonominë. Tha do ulim taksat për 95% të shqiptarëve. Ka ndodhur komplet ndryshe sot. Sot taksat janë më të larta për 95% të shqiptarëve. Dhe nëse flasim për punë shifrash Partia Demokratike apo Partia Socialiste, shifrat e Partisë Socialiste vazhdojnë të hapin gropën në ekonominë shqiptare. Sot çmimi I naftës për shqiptarët është më I shtrenjtë. Çmimi I energjisë elektrike për shqiptarët është më I shtrenjtë. Sot ke aeroportin e Vlorës është një nga premtimet. Sot Vlora ka 3 aeroporte me këtë qeveri. Ka aeroportin e 2013-ës, ka aeroportin e 2017-ës, do ketë edhe këtë aeroportin e 2021-shit të premtuar pranë nga zoti Rama. Integrimi që nga pengu ndoshta, më thëse, si soj këshu. Po, se integrimi është ai sektori ku thua që okay, duhet të jenë mirë të fush prandaj të adresova. Por nga ana tjetër smëlan nga ana tjetër. Tani un besoj që e njoh këtë fush, ashtu siç shumë nga ne e njohin këtë fushë dhe mendoj që realisht për sa I përket hapjes së negociatave, diskutimeve për anëtarësim, ka pasur diskriminim të hapur ndaj Shqipërisë. Domethënë Shqipëria, qeveria, domethënë se fatkeqësisht Shqipëria përfaqësohet me qeveritë që ndonjëherë nuk janë edhe ai shumë përfaqësuese të popullit, ka mëkatet e veta, ashtu si qeveritë e mëparshme, por mendoj që në këtë fazë zhvillimi ku ne jemi, Shqipëria duhet me pa tjetër t'i kishtë hapur diskutimet për sa I përket anëtarësimit në Bashkimin Evropian ose aty që quhen kapitujt. Edhe kjo, edhe po ta krahasoj me rajonin dhe me situatën. Domethënë ne kemi tani përpara për të bërë një konferencë ndërqeveritare midis komisionit edhe qeverisë shqiptare. Është një gjë që ende nuk është bërë. Progress raporti për vitin 2020 nxirte disa elemente të kryera, por disa elemente të tjera nuk janë të kryera. Besoj që është një gjë e madhe në fakt, edhe unë dua që të flasim më shumë. Shqipëria është diskriminuar, por nuk është në fakt kjo tema e mbrëmjes së sotme. Nuk isha dakord me këtë. Shumë kurse kemi para reklamave, kemi marrë gjithë kohën e mundshme që na ishte. Nuk isha dakord me këtë termin diskriminuar. Nëse ka pas diskriminim, ka pas diskriminim pozitiv, sepse po të shohësh dhe gjuhën e raportit, në të vërtetë është një gjuhë shumë e butë dhe shumë e karamelizuar, shoqërore. Gjuha raportit, opozita shqiptare nuk tjetë. Absolutisht. Dhe kjo tregon vullnetin e Bashkimit Evropian për vendet e Ballkanit Perëndimor ku futet dhe Shqipëria. Nuk mund të thuash që është diskriminim në momentin që ti nuk plotson kushtet. Anëtarësimi në NATO, shumë veta thanë që është vendim politik dhe mund të ishte I tillë. Heqja e vizave nuk ishte absolut vendim politik, ishte vendim teknik. Pra ti duhet bëje detyrat e shtëpisë të vinin ti kontrollonin. Hapja e negociatave nuk është më vendim politik, por është një vendim politik dhe teknik. Plotso kushtet dhe hy. Pra diskriminimi është pra fjalë e madhe. Po mungesë e punës së reforma në gjyqësore pa përfunduar reforma zgjedhore që ishte kushti parë I pa përfunduar korrupsioni, krimi I organizuar e kështu me radhë. Shkojm në publicitet të nderuar televizionistë në pjesën e tretë të këtij emisioni do të flasim për kandidatët, listën e kandidatëve të Partisë Demokratike, të cilët janë të përjashtuar, do të flasim ndoshta edhe me emra konkret. Publicitet. Krye Demokrati Lulzim Basha deklaroi vetëm disa ditë më parë se çdo fazë në të cilën do të kalonte përzgjedhja e kandidatëve në Partinë Demokratike do të ishte transparente, por ndonë se kanë kaluar 24 orë nga përfundimi I punës së Komisionit të Vlerësimit të Kandidatëve dhe 326 emra e kanë bërritur kryesisë, Selia Blu vazhdon të hesht. Në përfundimin e fazës së tretë të përzgjedhjes së kandidatëve për deputet, të vetmit që komentojnë procesin janë anëtarët të Komisionit të Vlerësimit
vlerësime të kandidatëve, edhe ata pa përmendur emra që zgjodhën t'i eliminojnë nga gara brenda Partisë Demokratike. Zhurmë prodhues kualifikimi i rreth 15 ish deputetëve të Partisë Demokratike në legjislaturën e fundit, mes të cilëve Ervin Saliani e Andri Hasa, një prej 5 vendimarrësve të komisionit Enriketa Papa, preferon të mos flasë me emra për të përjashtuarit, por tregon kriteret që emrat e skualifikuar nuk arritën t'i plotësonin. Maksimalizimi i votës mbart në vetvete shumë faktorë siç përmenda dhe eksperjenca me strukturat, puna në teren, PR-i i vet apo PR-i që do t'i bëhet i gjithë procesit elektoral, fushatës elektorale, individualizmi apo profesionalizmi i personit, i individit, janë një kompleks faktorës të cilët nga bënë që ne të nëzirim atë listë me 326 individ. Për jashtimin nga gara i emrave të konsideruar shumë pranë leadershipit të Partisë Demokratike, për papo në shtregua si qartë se qëllimi për të cilin u iniciua ky proces u arrit. Gjithë ky proces edhe reagimi dje surpriz i vendimarrjes finale të komisionit është një tregues pikërisht i decentralizimit dhe i të bërit fakt i gjithë procesit dhe asaj që u premtua. Edhe pse vetëdijshme që vlerësimi për 3593 emrat e propozuar nga anëtarësia, duke i reduktuar në 326, mund të krijojë pakunajsi brenda radhëve të Partisë Demokratike, Papa thotë se qëllimi final i komisionit u arrit. Qëllimi final ka qenë gjithmonë një listë fituese, me individ në garë, me një individ dinjitos, me individ me integritet të lartë profesional, por dhe politik, me një karrierë në Partinë Demokratike, por dhe me emra të rinj siç është parë. Tashmë do të jetë kryesia e Partisë Demokratike ajo që do të marrë në dorë listën me 326 emra, ndër të cilët do të përzihet 80% të listës finale, ndërsa në 20% të listës kryesia do të ketë drejtë të përfshijë edhe emra të tjerë për të siguruar përfaqësimin e të gjitha grupeve të interesit. Lista finale e kandidatëve për deputet pritet të zyrtarizohet në janar. Rikthehemi sërish në studio të nderuar teleshikues për qartësim të kronikës që sapo u dha. Duhet të themi që Partia Demokratike vetëm para pak minutash që pas të nisni me emisionin ka sjell në mënyrë transparente listën e kandidatëve për deputet që kanë kaluar pra fazën e komisionit të vlerësimit, sigurisht edhe atyre që do të shtyhet rivlerësimi për pak më vonë. E kam fjalën për anëtarët, ish deputet të Partisë Demokratike që kanë qenë në këtë garë. Pra është qartësuar edhe zyrtarisht nga ana e Partisë Demokratike për të qenë të qartë edhe me opinionin publik. Do ta nis me jo me Gertin sepse e di që Gerti pret të flas shumë për PD-n dhe për qeverinë dhe për kritikat ndaj qeverisë, por do ta nis me Marashin. Ku e keni parë veten ju si të rinj në dy formatet e prezantuara? Formati i Partisë Demokratike që për cilën foli dhe zoti Bogdani dhe sipas tij është një formulë e konservatorëve republikanëve amerikanë dhe që pretendohet që do të ketë produkt, dhe formati i Partisë Socialiste, deputetit që duan përmes aplikimit online dhe që patë edhe një replik me zotin Pëllumbi. A e gjenë vetën të rinjt, ose të paktën duke qënë si zoj tyre këtu sonte, a e gjeni vetën në listat e kandidatëve qoftë Partisë Socialiste apo të Partisë Demokratike? Në fakt, dy përfaqësuesit e partive politike përkatëse e theksuan, po themi sonde që ky është një proces që i përket kryesisht anëtarësisë së tyre dhe strukturave të tyre. Në këtë kuptim, bëhet fjalë kanë përshtyen kryesisht për njerëz që angazhohen rregullisht në parti politike më shumë se sa njerëz që vijnë jashtë strukturave, sepse sigurisht baza dhe anëtarësia nuk mund të njohë njerëz që janë, po themi, njerëz që kanë angazhim publik, por nuk janë pjesë e këtyre strukturave politike. Kështu që unë nuk po themi, nuk kam parë ndonjë angazhim të shtuar për të angazhuar të rinj që janë jashtë këtyre strukturave politike nëpërmjet këtyre dy proceseve, kështu që mbase është momenti, po themi që vetë strukturat e partive të mendojnë mënyra se si mund të tërheqin të rinj që duan të angazhohen në parti politike. Kemi parë, duhet ndalem të këto fenomene. Kryetari i Partisë Demokratike po fut disa element të medias, gazetarë ose shoqërisë civile që i kemi parë në këto lista që po qarkullojnë, dhe nga ana e Partisë Socialiste po shohim artistë që vendosen në krah
në krah të fushatës, tashmë, nëse e quajmë fushatë. Meqense po flasim për procesin, në fakt Partia Demokratike ka publikuar një udhëzim dhe 80% e kandidaturave që do ishin në listën për deputet, zoti Bogdani, ndoshta mund ta shpjegoj më mirë, do ishin nga ky proces i propozimit nga anëtarësia dhe gjithë procesi që do vinte, ndërkohë që 20% do ishin propozimi kryetarit për kryesinë, të cilat synonin po themi që të realizonin edhe përqindjen e pjesëmarrjes. Pra të rinë të presin tek ky 20%-shi? Po, unë jam kundër kësaj pa tjetër, por besoj, shpresoj shumë që të paktën ajo që nuk është korrigjuar në këtë proces, sepse nuk kam parë, po themi, një përfshirje të rive jashtë partisë, po edhe brënda partisë duhet parë, dhe ndoshta zoti Bogdani mund ta shpjegoj më mirë, por shpresoj shumë që, po themi, ky procesi që do jetë pra 20% të përfshijë një numër sa më të madh të rive, dhe kryesisht të rinj, po themi, që janë modele pozitive për shoqërinë. Po, pra të rinj që janë politike kanë Partitë politike kanë forumet rinore të gjitha dhe mund të jenë pjesë. Po ndoshta edhe për te forume, po themi të rinj që janë të mirë arsimuar, të rinj që janë profesionistë të rinj, të rinj që janë modele shumë të mira në vendin tonë, por edhe të rinj që janë modele shumë të mira jashtë Shqipërisë. Ne i pam gjatë pandemisë, sepse pati po themi një shtim të angazhimit të rive që janë jashtë Shqipërisë, atyre që përbëjnë po themi diasporën shqiptare, të cilët po themi patën mundësi të na tregojnë që janë vërtet vlera të shtuara dhe një angazhim i tyre në politikë, besoj që do i bënte shumë mirë partive politike, por edhe Shqipërisë. Të dy kryetarët e partive, qoftë Partia Socialiste, qoftë i Partisë Demokratike, kanë dalë dhe në deklarata, kanë thënë që ne i shtrim dorën shqiptarëve që janë jashtë, intelektualëve që janë jashtë, që të vinë të kontribuojnë në forcë politike. Unë nuk kanë qenë deklarata kështu publike të zotit Rama dhe zotit Bashk. Por jemi në momentin që duhet shkojmë për te deklarata, pra duhet shkojmë drejt kapave konkret, sepse do me thënë deklarata kemi pasur mjaftueshëm, tu tashmë nuk ka nevojë më që të ketë, sepse jemi në prag, pra tashmë pothuajse fushata ka filluar përderisa ka procese edhe për zgjedhje kandidatësh dhe duhet të ketë një mekanizëm të vërtetë real që të garantojë që më të mirët. Ju mendoni se nuk është ky mekanizëm që ti ofroi që ti ketë afër ose nuk keni mundësi, nuk kanë mundësi të rinë që janë jashtë partive politike për të bërë pjesë një gare për qënë parlament nesër? Në kushte që asnjë nga forcat politike. Në kushte që ne jemi aktualisht nuk shoh që një parti të ketë krijuar mekanizma të posaçëm që t'ju garantoj, po them. Më falni diçka shumë shkurt. Sepse i kem shuar Anduela me të drejtë të rinjve, përfshirjes të rinjve. Po ne kemi parë domethënë. Prandaj e ftova më rastin. Patjetër, dhe të rinjt janë gjithmonë të mirëpritur edhe janë gjithmonë ata që bëjnë ndryshimin edhe janë gjithmonë ata që janë pararojtë të gjërave nga të tjerët. Po duhet kuptojmë këtë që nëse i kthemi historisë, shpesh të rinjt nuk kanë sjellat të çfarë kanë pritur, dhe jo për fajt e të rinjve, jo se u fajsoj të rinjve, por shkak të kulturës së brendshme të partive, sepse ka rregulluar. Nuk kanë lejuar të rinjve, domethënë realisht ka hapësirë për të shpalosur veten e tyre, po i kanë mbajtur ata si fasad. Për kë keni fjalën? Për raste, për njerëz të ndryshëm, domethënë, për shumë të rinjtë të cilët janë parë vetëm në një mandat, dhe pastaj mund keni kur. Dhe këtu nuk vjen vetëm si deputet, po flasim edhe ata njerëz që zgjidhin të parë në funksione qeverisë dhe të rritur në fakt angazhuar. Një Rudina, nuk e di si ja mbaj mend mbi emrin, por që Rudina Seseri, një vërtet një intelektuale që u largua erdhi dhe u largua tek modelet e tilla. Domethënë Rudina Seseri. Rudina Seseri ishte më shumë se sa një re, ishte një profesioniste shqiptare e cila vepronte në një fushë të madhe siç është Shtetet e Bashkuara me një pozicion të rëndësishëm profesionalist. Erdhi, nuk e gjeti veten e saj. Tani ajo që unë mendoj që dy partitë më duhet të bëjnë. Dhe mendoj që kryesisht këtu barra i bie Partisë Demokratike, sepse Partia Socialiste është në pozitat e pushtetit, në pozitat komode, domethënë, është që të angazhojë sa më shumë emigrantë. Dhe kur flasim, sepse ne flasim, domethënë këtu për gjërat më dha, ne flasim për këta intelektualët e mëdhenj, domethënë Seseri 1 2 3, po ne jemi në vend i vogël. Dhe ajo çfarë ne kemi shumë është emigrant. Të cilët tha Marashi, pandemia nxori pa intelektual të shumë që janë, edhe unë kam patur me vjetra të ftuar në Skype. Po edhe qytetarë të mirë të këtyre vendeve, të cilët pasi nga pasur një jetesë në këto vende, kërkojnë të rikthehen dhe të kontribuojnë. Profesionistë të mirë, të cilët domosdoshmërisht mund të mos jenë intelektual të kalibrit të lartë, por janë njerëz që duan të kthehen, të transferojnë bizneset. Por a marrin ndesh ka politika këto fatjona se është tjetër të politika. Nuk ja them të politika, po ta them tek ato që të krijohen platforma gjithëpërfshirëse. Okay. Sepse ne nuk po flasim se, okay, do bëhet një listë deputetësh dhe dihet domethënë që ka disa kritere të caktuar për deputet. Por nuk është vetëm një deputet, sepse deputet lajsa 140 janë. Po pra, partia e cila është në opozitë sot duhet të më sigurojë mua kush janë këta njerëz, të cilët do të jenë nesër jo deputet, po do të mbushin të gjitha këto funksione të tjera politike që do jenë jashtë. Edhe nga ana tjetër, edhe për detyrë patriotike, sepse unë mendoj këtë ka në thelb një parti politike, të rikthejë njerëzit, të thoshë që hajdeni në Shqipëri, votoni për ne, angazhoni në këtë vend.
me klimën e biznesit që ju do bëni, me pushtetin tuaj, domethënë edhe gjitha. Mendoj që kam shumë angazhim për sa I përket thithjes së vlerave që vijnë nga diaspora. Domethënë pa I paragjykuar nëse ata do të jenë ta intelektualë dhe lart apo do të jenë thjesht njerëz të cilët duan të bëjnë kontribut për vendin e tyre. Është absolute, është absolute e drejtë. Ktu më lejoni të flas nga eksperjenca personale. Sepse u prek në të dyja temat është disa fish eksperiencë personale. Unë kam studiuar në Amerikë. Dhe në vitin 2004 jam kthyer nga Amerika. Para se të hyja në politikë, kemi themeluar rrjetin e studentëve shqiptar në botë, që është një rrjet, sot e kësaj dite ende vazhdon, rrjeti Asan, për të krijuar mundësinë e bashkimit të gjithë studentëve shqiptar kudo që janë. Dhe një nga programet kryesore ka qenë pikërisht brain gaining. Thithja e trurit mbrapa, sepse Shqipëria në 30 vite ka pasur një hemorragji totale të trurit. Dhe jo vetëm për të hyrë në politikë, por mbi të gjitha për atë që ju that për administrimin e qeverisë, pra për qeverisjen. Pse është e rëndësishme? Sepse dhe jo vetëm të rinj që kanë studiuar jashtë, por edhe qytetarë siç ju përmendët që kanë jetuar e studiuar që kanë jetuar dhe punuar jashtë. Pse është shumë e rëndësishme? Sepse një gjë që mëson më mirë nga çdo gjë tjetër jashtë nuk është shkolla dhe nuk janë dijet akademike, sepse ai që do të mësoj mëson kudo që të jetë, është etika e punës mbi të gjitha. Është pastërtia në punë, është integriteti në punë. Pra është shumë e rëndësishme për Shqipërinë sot. Programi Brengenit, iniciuar në atë kohë nga rrjeti Hasan, ishte një program që më pas u bë nga qeveria shqiptare. Nëse mbani mend, kryeministri Berisha në atë kohë, mandatin e parë, vuri një bonus për gjithë ata studentë që ktheheshin nga jashtë. Pra nuk ishte rroga bazë siç është rroga e një qytetar, një studenti që kishte studiuar në Shqipëri, por merrte edhe një bonus ekstra për të kompensuar atë diferencë shumë madhe financiare që ka ai që studion dhe punon jashtë me atë që studion dhe punon në Shqipëri. Eksperiencë e dy fish personale pse e them? Për atë që tha pak më parë Marashi. Vërtet që politika nuk të ofron hapësira shumë ndaj, por të jep shanse. Të jep shanse. Unë angazhimin tim e kam filluar me Partinë Demokratike në vitin 2005. Krijimi fillestar i kopit, dëzirimi i kopit nga kryeministri Berisha, kandidimi më pas në mini bashkinë jetë. Isha një njerëz që vija nga jashtë strukturat e Partisë Demokratike. Pa diskutim familja si familje vjetër tiranëse me bindje të djatha, por pa angazhime politike ose partiake. Dhe shansi nëse jepet, duhet shfrytzuar. Rëndësi ka se si do japim shansin. Dhe ju thatë që nuk shihni mekanizëm sot. 20% që është lënë tek listat e Partisë Demokratike, pra që është lënë kryetarit Partisë Demokratike, do të shërbej pikërisht për këtë gjë, për të afruar këta lloj njerëzish, të shkolluar jashtë ose jo, intelektual ose profesionist jashtë ose jo, dhe pse duhet bërë në këtë mënyrë? Pra është një lloj si diskriminimi pozitiv I kuotave gjinore, sepse njerëz të tillë kanë shumë të vështirë të çajnë brenda strukturave të Partisë Demokratike ose cilët do parti, nuk është vetëm Partia Demokratike. Çdo parti politike në Shqipëri është një e mbyllur hermetikisht. Unë kam raste shumë konkrete kur thonin kishim një student të shkëlqyer të ardhur nga Londra që donte të angazhohej në brenda thoshin na erdhi këtu nga Londra tani e do na marrin në vendin. Çfarë di ky di thjesht flas anglisht më mirë se ne. Pra ky mekanizëm për siguruar këtë mekanizëm është pikërisht 20% që ky proces Partinë Demokratike ja ka lënë kryetarit që pa diskutim do ta propozoj kryesisë, sepse do një far diskriminimi pozitiv. Në fakt unë dua, do të thënë ajo çfarë tha Marash, mua realisht më pëlqeu që I bëri pyetje edhe për fajsuesit të Partisë Socialiste. Cili është mekanizmi? Do të thënë ne duhet të dimë cili është mekanizmi, çfarë duhet të bëjë një njerëz I ri, I vjetër, profesionist, intelektual, çfarë do lëgjue për t'u afruar në një parti të caktuar, cila është rruga që duhet ndiqet. Dhe kjo mendoj që është shumë e rëndësishme, domethënë për të bërë, domethënë sepse ku janë kriteret? Edhe kjo është në fund të ditës demokratizimi i një partie. Por këtë e bëjnë njerëz me mentalitet të ri, qofshin të vjetër në moshë ose të rinë moshë, sepse kur po bëni diskutimin tuaj dhe thatë nuk është e thënë vetëm të rinë, por mund të jenë qytetar, më kujtoa diçka që unë e kam debatuar shpesh dhe e them me zë shumë të fortë. Nuk bëhet fjalë për çështje moshe, të rim kundra të vjetër, sepse shpesh herë bëhet ky diferencim dhe kjo ndarje me thik. Jo, është çështje mentaliteti të ri me mentalitetin të vjetruar. Ke të vjetër në moshë me mentalitet shumë të ri, siç ke të rinë në moshë me mentalitet shumë të vjetruar. Që fatkeqësisht presin dhe shpresat e të rinjve të tjerë. Për këtë gjë duhet ky mekanizëm dhe duhet krijuar kjo mundësi. Okej. Do shkojmë në reklamë për të kthyer sërish në studio.
Rikthehemi sërish në studio, po flasim për deputetët që do të jenë në Parlamentin e Shqipërisë pas 25 prillit. Pas zgjedhjeve të 25 prillit, pra në shtatorin e vitit të ardhshëm, si do të jetë i formatuar Parlamenti i Shqipërisë, e them për cilësinë e deputetëve që do të përfaqësojnë popullin shqiptar që do të dalin sigurisht nga zgjedhjet e 25 prillit. Dhe është pyetja finale në fakt për të gjithë panelistët në studio sonte, po e nis me Marashin, çfarë formati shihni ju si deputet dhe kuj shihni të rinjt në parlamentin e shtatorit vitit të ardhshëm? Pas zgjedhjeve të 25 prillit se ka kohë goxha qeveria për të ri vendosur në krye të punëve, siç e thotë kryeministri, ose për ndoshta për të liruar punët siç kërkon opozita. Në fakt, si do donim ne ta shifnim parlamentin, ajo që do spari nuk do donim shifnim të parlament që është sot. Në fakt ne jemi në 2020 dhe po ta krahasojmë parlamentin e vitit 1920 kur kishim atë gjergj fishten, kur kishim dom dremjetin apo kur kishim intelektual të atij lloj kalibri të cilët kanë kontribuar shumë për të rritur dhe për të ndërgjegjësuar shqiptarët për sfidat e kohës që ishin atë kohë dhe kur shohim sot parlamentin, një parlament i cunguar që nuk plotson as numrin 140 deputet, por edhe parlament që nuk njohin po themi rregullat më minimale të sjelljes institucionale dhe të sjelljes parlamentare, patjetër që kërkesa e parë është që të kemi një parlament që ndryshe nga ai që nuk është tranzicion edhe të parlamentit, edhe përveç patjetër, po tranzicioni ka kuptimin kur ne shkojmë drejt përmirësimit dhe jo kur shkojmë drejt përkeqësimit të jetës institucionale dhe jetës parlamentare. Ne si trim vlerësojmë që parlamenti është një institucion shumë i rëndësishëm në fakt për të përfaqësuar mendime, ide, aspirata etj etj edhe për shkak se ka një përzierje politike, ka njerëz që vijnë nga profesione ndryshme, rrymë ndryshme kështu me radhë. Ajo që do donim ne të shikonim në parlamentin e ri janë njerëz, po themi që sjellin vlera, sjellin vlera për arsimin e tyre. Do donim ato, do të mund të shohim duke parë gjithë fushatën e isë. Duhet të shohim, akoma nuk e dim, po themi se cilët do jenë kandidatët për deputet. Shpresojmë shumë që të shohim vlera, por kjo mbetet edhe për t'u parë në listat përfundimtare për deputet. Pra duhet jenë shembull dhe modele shumë të mira sa i përket arsimit të tyre, sa i përket punës ose eksperiencës profesionale që ata kanë pasur dhe sigurisht do donim të shohim njerëz që e kuptojnë rolin dhe misionin që atyre është dhënë. Të jesh zyrtar i shtetit, të jesh funksionar publik, është para gjithash një përgjegjësi shumë e lartë, por është edhe një nder dhe këta funksionarë duhet ta kuptojnë që nuk po bëjnë një punë si çdo punë tjetër kudo tjetër, por kanë një përgjegjësi të madhe përpara njerëzve që ata duan të përfaqësojnë. Atë na si e shohim parlamentin e vitit të ardhshëm të formatuar cilësisht? Atëherë si do donim ta referuar asaj që po ndodh tani? Absolutisht. Madje un kam edhe një pyetje për zotin Bogdani, sepse ajo ky parlament që ne kemi aktualisht është një tur kombëtar. Domethënë është një gjë e cila nuk duhet përsëritet më, domethënë. Ka përgjegjësi edhe opozita Fation, sepse e la parlamentin. Pikrisht, kjo do ishte pyetja. Pyetja do të ishte, si do sigurojmë ne që mos kemi ata sipër në lista, pak a shumë vendet e sigurta dhe këta domethënë. Kjo u bë me ndryshime kushtetuese me qartësua Fation. Unë kam pyetje për kryetarin, si do sigurojmë ne? Për përfaqësuesin e Partisë Demokratike. Si do sigurojmë ne që mos të kemi ata njerëz që ishin të vendosur në fund të listat, po në vendet e respektueshme, sepse çdo kush është në lista mund të jetë një deputet i ardhshëm, siç rezultoi që ishte. Si do sigurojmë ne që ata njerëz mos të jenë ata njerëz që ishin, dhe si do sigurojmë ne që lista të jetë me integritet nga numri 1 deri në numrin 5? Atë bëjmë pyetje ndryshe, zoti Bogdani, okay. Duke e ndjekur atë që thatë ju. A kemi garanci që nëse kjo pra, opozita e humbet zgjedhjet, nuk ikën sërish nga parlamenti, zoti Bogdani? Jo, në fakt pyetja ime nuk është për parlamentin, kjo është. Kjo është. Jo, si do sigurojmë cilësinë, po nëse ai ka ikur, edhe duke pasur njerëz si sora ta në listë. Përgjigjen do për të dy janë të dy nga pyetjet ndryshme. Së pari opozita nuk ikur sepse humbi zgjedhjet. Opozita e pranoi rezultatin, qëndroi në parlament, bëri detyrën e saj si opozit, në momentin që dolën përgjimet e prokurorisë për dosjen e Dibrës dhe të Shijakut, të publikuar pastaj nga Bildi, atëherë opozita tha që këto zgjedhje janë të vjedhura, nuk po vepron askush me këto zgjedhje, ne nuk mund të rrim në një parlament që ka dalur nga lekët e drogës dhe të krimit organizuar në Dibër, Shijak dhe përjedhoi në të gjithë Shqipërinë. Kështu që ndryshojnë shumë gjërat. Pra dhe pyetja nuk duhet të qëndrojë nëse humben zgjedhje, sepse nuk u hik nga parlamenti për shkak të humbjes së zgjedhje, po për shkak të vjedhjes së zgjedhje. Dërsa për sa i përket asaj që thot Fationa, unë shpresoj që psimi të jetë bërë mësim, sepse është reale,
duhet që nga njëshit deri tek 140, që mos i marim qytetin, qytetet si janë numrat, po nga njëshit tek 140 të gjithë kandidatët që një parti politike, një subjekt politik i ofron qytetarve të vetë të jenë sikur të ishin të gjithë, të jenë dinjitos, sikur të ishin të gjithë deputet të mundshëm. Pra në qofë se i pari nuk është më, për 140 mund të jetë, dhe 140 do tjetë po aqë mirë sa që është dhe i pari. Dhe disa nga tiparet, vlerat që marashi për mëndë janë shumë të rëndësishme, po unë në ratë parë do të thuaj që do tjenë njërës që të rinë pranë qytetarve, pranë halë dhe probleme qytetarve, jo deputet liste që nuk e vrasin në mëndjen për qytetarë, duhet jenë njerëz me integritet dhe të pasër, duhet jenë njerëz profesionist, duhet jenë njerëz që sjellin vlerë të shtuar, njerëz që profesionist fushat e veta. Sot ke, jo vetëm ky parlament, por shumë parlamente kanë pasur, por politika në përgjithësi ka njerëz të veshur me mantel, që në moment që heqin mantelin e politikanit, po të hedhësh në rrugë nuk din të ngulin në gozhd, nuk din të sigurojnë bukën e gojës, pra janë njerëz të pa aftë. Flet si kryebashkiaku i Tiranës në një intervistë që ka dhënë për mua dhe tha që më thot ai Ariola që nuk di të ngul një gozhd, por di të merret me politikë. Jo, për zonjën Toska ka fjalën. Për bashkëshortin. A për bashkëshortin, fakt mendova Ariola Toskën. Ky është problemi i Tiranës, shive Tiranën sot dhe ky është problemi i Tiranës. Po të kishte ditën e ngulni një gozhd, mbasi Tirana do ishte shumë e mirë sot dhe shumë e banueshme, me më pak trafik, me më pak pallate, me më shumë gjelbërim. Jo, politikani është për të bërë politikë, prandaj po e them. Kryetari i bashkisë nuk është për të bërë politikë, por kryetari i bashkisë është për të zgjidhur hallet. Nëse ditë të ngulësh një gozhd, ditë të zgjidhësh hallet akoma dhe më mirë. Megjithatë, unë do thoja që në fund ditës ne humbëm një shans shumë të madh në të gjithë proces që ndodhi nga 5 qershori e në vijim. Sepse nëse do kishim bërë lista të hapura, kjo frikë që po diskutohet këtu, e listat bëra nga kryetar partie të mbyllur me njerëz të paaftësi për me duke lënë jashtë njerëz të saktë etj etj, qytetarët shqiptar mund ta kishin shumë të thjeshtë nëpërmjet listave të hapura. Po zoti Rama tregoi që ka frikë listat e hapura, un kam bërë një artikull për këtë gjë, më shumë frikë sesa për vetë kishte frikë për opozitën, kam përshtypjen, sepse do jepte shansin opozitës të hynte në garë me 140 deputet potencial. Si opozita në këtë garë, zoti Bogdani? Kjo është për tu aleatët në një listë, sepse është konkretizuar tashmë edhe nuk është konkretizuar sepse presidenti i Republikës e ktheu mbrapsht shtigjen. Unë shpresoj, nuk besoj, por shpresoj që të ketë një farë presioni, përse megjithëse presioni ka qenë i komunitetit ndërkombëtar, po të ketë një farë reflektimit kryeministit, sepse një nga kushtet për mos hapje negociata është pikërisht reforma zgjedhore dhe mos bërja me konsensus. Unë personalisht, shpresoj, nuk besoj, sepse kryeministri ka treguar qartë pse i bëri këto ndryshime. I bëri për të siguruar vetes disa paterica me shpresën për të mbajtur pushtetin një mandat tretë. Heqja e koalicionit që ju përmendi dhe heqja e listave të hapura. Listat e hapura duhet të jenë duhet vinë në Shqipëri një orë më parë, sepse deputetët kanë një shkëputje nga elektorati i tyre. Kjo në fakt është artikuluar vetëm së fundmi nga Partia Demokratike, listat e hapura. Po të shihni intervistat në takimet me studentët në protestën e studentëve, zoti Bashka ka bërë këtë që 2 vjet përpara, ka thënë listat e hapura ku njerëzit të zgjedhin deputetin që duan dhe më pas është artikuluar rishta si presion shoqërisë civile duhet pranuar kjo që është kërkuar presion i të gjithë qytetarëve shqiptar që listat jenë të hapura dhe qytetarët të njohin deputetët e tyre. Qytetarë shqiptar, sondazhet tregojnë që qytetarët nuk e ka pas këtë si e ka pas të shprehur publikisht 2 vjet përpara dhe ka pasur pjesë në tryezën politike tashmë së fundi. Sidoqoftë, më mirë vonë se shumë vonë, më mirë vonë se kur. Dakor, nëse do të mbetet këtë formulë koalicionesh, si do të jeni ju? Problemi kryesor është ky shans iku, dhe Shqipëria në momentin që bën lista të hapura ose që njerëzit zgjedhin përfaqësuesin e tyre, pra demokracia direkte që dhe demokracia me pjesëmarrje që përmendi Fationa në fillim të emisionit, atëherë Shqipëria do të jetë një vend më i mirë, sepse nuk ka nevojë që njerëzit të bëjnë fresh kryetarit të partisë. Kujdo kryetar qoftë ose cilët do parti qoftë, por duhet shkojmë të rinë tek hallet e njerëzve. Për sa i përket koalicionit, kjo është një skemë që duhet parë dhe duhet vlerësuar, është një pasur aleat të Partisë Demokratike që janë deklaruar po me Partinë Demokratike dhe ne skemi marrëveshje me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por ka patur edhe të tjerë që kanë parë versionin e ndarjes së dy partive. Në këtë rast hyn në punë matematika dhe bëra saktë matematikës, se në fund ditës politika çfarë është? Fakt etiketimet për Partinë Demokratike, zotërin Basha lidhen gjithmonë me këto artikulimet matematikore. Ska lidhje, sepse ekspertët e zgjedhjes janë ekspertë zgjedhësh. Matematicienët që merren me zgjedhjen janë matematicienë, nuk janë njerëz politik. Në këtë rast ka të bëjë shumë matematika, sepse heqja e koalicionit çfarë bëri? Votat e partive të vogla ja hoqi mundësisë që të merren nga partia kryesore
e opozitës në këtë rast. Që do shihet se cili lloj kombinimi dhe cili lloj koalicioni në njërën anë apo në anën tjetër, pra Partia Demokratike me disa aleat të vegjël apo me pak aleat të vegjël dhe pastaj më shumë aleat në anën tjetër për të maksimizuar votën dhe për të minimizuar këtë dëm që i bëri Zoti Rama demokracisë në vend duke hequr ose duke paracaktuar kundërshtarin. Ai thotë se ti do ish fush lojës me këtë që them unë ose në këtë formë që them unë. Jo, fusha e lojës është përballja para elektoratit. Se si hyun dhe me kë zgjedhun të bëj partneritet është problemi im. Më shton vota ose më heq vota në elektorat, por është problemi dhe duhet të jetë zgjedhja ime. Duke qenë se po flasim për problemin, do shohim në javën e vijim, është gjë që do diskutohet dhe do shifet formula më saktë se si po të bëhet maksimizimi i votës së opozitës. Duhet të qartësoj edhe një çështje të fundit brenda Partisë Demokratike. Duke qenë se po flasim për problemin e Partisë Demokratike, këto emra që deri diku mbrëm dhe sot edhe në deklaratën që erdhi zyrtarisht nga ana e Partisë Demokratike që deri diku janë të përjashtuar. Do të lexoj ndoshta edhe listën e personave të cilët janë të përjashtuar. Nëse e lexoni deklaratën. Nuk e lexoj gabim, e lexoj të saktë sepse kandidatët nga lista e veçantë kombëtare thotë që sipas vlerësimit të komisionit kalojnë në listën e kandidatëve që ushtyhet aprovimi, janë pra si më parë. Ti lexojmë pak emrat? Po patjetër. Është Andon Frokaj, Arben Kashahu, Endri Hasa, Ervin Saljani, Fatbarda Kadiu, Izmira Ulqinaku, Lindita Metaliaj, e Lezhës, Lorenz Luka i Shkodrës, Luan Bacin Fier, Nadire Meçorabaj në Vlorë, Romeo Gurakuqi prapë në Shkodrë, Tritan Sheu që është në Gjirokastër dhe Gjemal Gjunshi i Dibrës. Pra këto janë emra që do t'i nështrojë dhe një tjetër aprovimi, por në opinionin publik kanë bërë buj për shkak të përjashtimit. Shiko, nuk edhe njërë. Duhet hequr faja përjashtim se nuk është përjashtim. Çfarë ishin për të përjashtuar? Ishte vota përjashtuese që bëri baza, që ishte përsëri një eksperiment për të provuar për herë të parë dhe një interesante. Ato ishin përjashtuar. Kush u votua jo nga baza? Pra unë nuk do ta shoh Marashin deputet zonës time dhe njerëzit i dhanë votën kundra. Ky ishte përjashtimi që e bëri baza dhe këtë fuqi e kishte vetëm baza, nuk mund ta ketë komisioni. Komisioni bën dy vlerësime, një listë që në përsa i përket komisionit e kalon me një herë këtë prag, dhe komisioni janë vetëm 4-5 veta, figura, disa figurat e rëndë Partisë Demokratike, dhe zonja që ju të reguat në ekran, që është një pedagoge, besoj vlerështuar, shpresoj të jetë vlerështuar. Pra, komisioni thotë, këto kalojnë për mendimin tim si komision. Dhe kemi parasysh që duhet në komision kam përshtypjen kam pas një rregullore të pa shkruar që do të ishin unanime. Pra, në momentin që ka pasur një kontestim për një emër, ka zbritur në këtë listën për rishqyrtim, por jo për përjashtim. Të dyja listat, si ato që kalon, si këtë që nuk kalon, do i kalojnë kryesisë Partisë Demokratike për një votim final. Pra, është bërë më shumë lajm për ndajme. Lajm për të bërë lajm dhe në zhurmën e përditshmërisë lajmeve siç ndodh rëndom në Shqipëri. Atëherë e ke ndjekur e kam ndjekur në fakt dhe është goxha interesante. Emri që ka bërë më shumë buj është zoti Saljani. Saljani, po. Ka bërë betejë për Partinë Demokratike në opozitë. Saljani edhe për shkak sepse ka qenë një prurë e re Partisë Demokratike. Po edhe ka bërë betejë, duhet ta nuar, domethënë dhe ka qenë edhe viziv, mund të themi, domethënë ka qenë përfaqësues i Partisë Demokratike në shumë podiume. Gjithsesi u mendoj që pavarësisht se zoti Bogdani po mundohet që ta zbu si kjo është si thua një lloj mos kualifikimi. Sa përjashtimi është fjalë e madhe. Mos kualifikimi, sigurisht që jo të gjithë ata që kanë qenë deputet do të jenë përsëri deputet. Domethënë kjo është edhe një proces normal, domethënë, për të ndodhur. Besoj që do të ishte shumë mirë që jo, kjo krijon edhe përçarje deri diku, Fation. Po, unë mendoj që përçarje dhe është shumë herët para zgjedhjeve për të thuar që krijon përçarje. Anula, një parti politike, do me thënë, që synon të vinë pushtet, do me thënë, fakti e të qënër deputet është një nga gjërat që dikush mund të kontribuoj, do me thënë, në një parti politike, do me thënë, si ju gjithkush do jetë deputet, do me thënë, edhe në rastin më të mirë, një parti do shkojë në numër të saktuar deputetësh. Kandidat dhe ka dhe emrat për kryetar bashkie, po, me sa unë di, të kjo lista për 320 janë... Në propozimet e bëra nga bazat, do në propozimet e ndërsia mund propozon dhe për deputet ose kryetar bashkia. Dhe zotria, do më thë në fjalë, po themi, ish deputeti i cili me sa duket, duhet kaloj disa filtra më shumë se të tjerët, mund ketë hapsira në shumë vëndet të tjera, në administrimin e lartë, në këshillim, që një partje madhe duhet ketë gjithmonë një enturaj edhe njërës nga zhita profilet. Pa nuk është dhe në që tjenë pati të deputet këta persona? Shiko, në fund të ditës, është, deri diku e sakta e që thotë Fationa, do në që ose lista është me 400 emra, 320 ca emra. 326 janë
tashmë? 70. Don rasti më i mirë që po doja ka marr numrin më i lartë deputetë që ka marr ka qenë viti 2009, në mos gabon, ka qenë fiks 70 deputet nga 140. Është vështirë, domethënë. Ajo është shumë e vështirë, pra ka qenë një rezultat spektakolar. Kështu që në fund ditës është në zgjedhjet e 2021-shit. Pa diskutim fitoren, po. 70. Po 70 si PD, 2009 ishte 70 PD-ja. Jo opozita bashkuar, opozita bashkuar shpresojmë të jetë më shumë, sepse duhet 71 të paktën për të bërë qeverinë, apo jo. Mazhërancë kushtetuese kërkojnë. Mazhërancë të balancuar, sepse pam një herë mazhërancën kushtetuese para 4 vitesh me këta dhe e çon Shqipërinë në zgrit. Por për shkak aty ke deputet, sepse ju vërtet përmendni zotin Saljani dhe ka qenë shumë aktiv në media. Mund t'ju përmend zotin Hasa, që është një nga deputetët më aktiv brenda selis partisë demokratike. Pra ata që e njohin Partinë Demokratike, Arben Shahu, që ju zëvendëson ju detyrën e sekretariatit për marrëdhënie. Po, në një sekretariat që duhet të jetë jo politik normalisht, kështu që domun ka sens. Pra sidoqoftë, kjo është vlerësimi 4-5 anëtarëve të komisionit, një vlerësim mbi çfarë kanë parë në letër, në formular, me njohjet e tyre që kanë të historikut të Partisë Demokratike, të historikut të hershëm apo dhe atit të sotshëm, por sidoqoftë do jetë kryesia e Partisë Demokratike dhe Këshilli Kombëtar që do merrë vendimin final. E tham këtë, një koment kishe Marash për ta mbyllë këtë çështën e deputetëve sepse po doja pretendon që do të fitojë këtë zgjedhje. Përtej po themi. Mirë shqiptarë shpresojmë, jo thjesht pretendojmë. Për te i po themi partive politike, për te i emrave konkret, do me të thënë, ka gjithon një diskutim kur ka largime, kur ka skualifikime, kur ka po themi mos kualifikime ose e tjerë, por në fakt nuk ka mundësi tjetër që të vinë emra të ri, pra vetëm jam njërë që të vinë njërës të ri dhe të ketë prurje të rejër, që disa njërës të caktuar, po themi, nuk po themi të largohë. Nuk është prurje e vjetër, Vincaliani, asë Nuk është debati për të marrë me emra konkret. Unë besoj që lista mund të provojë emra edhe më të ri, po themi se emra që ju cituat. Ta janë njerëz që kanë kontribuar, kanë fituar një fardhoj notoriteti, pra një fardhoj publiciteti për shkak të dalje mediatike dhe betejave që ata kanë bërë, por nuk askush nuk thotë që këta njerëz duhet largohen, por mbase duhet krijojnë hapësira për disa njerëz të tjerë që duan të angazhohen. Ne nuk e dimë se kush do jenë njerëz të ri që duan të vinë. Çfarë kontributi mund të sjellin? Dhe ja shtrova këtë pyetje si opsion. Për ironit fatit, me pyeta nëse nuk do të jetë si pjesë e listës së deputetëve dhe as nuk e kishte menduar në fakt edhe për ndonjë përgjigje që mund mos jetë. Megjithatë keni rastin të ftoni tani që sigurisht do të vi. Kjo që thotë Marashi është shumë e drejtë. Po të shihni, përmenda pak më parë fitoren e Partisë Demokratike në 2009. Po të shihni listën për bërjen e parlamentit 2009, grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Me 2013-ën ka një ndryshim, duhet të jetë rreth në masën 30-40%. Pra rifreskimi i grupit parlamentar është diçka normale dhe e nevojshme, qoftë edhe kur je fitues, jo thjesht. Okej, betejë është në 25 prill, por kemi një tjetër betejë Fationa në Shtetet Bashkuara të Amerikës, mbrëm pam përballje mes Trump dhe Biden. Ju e njihni mirë atë situatë ose situatën e zgjedhjeve në Amerikë, pasi edhe keni kryer studime atje dhe e keni prekur më nga afër se si ndodhin zhvillimet politike. Si e keni ndjekur këtë fushatë që po kryhet në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe përballja mbrëmshme mes dy kandidatëve për president të Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku në fakt është qendra botës nëse e përkthejmë në këtë formë. Dhe pyetja e dytë është prapë për ju, është si shihni shqiptarët të angazhuar në këtë fushatë ose të përfshirë ose të që mbështesin fushatën zgjedhore në Shtetet Bashkuara, se nuk janë të paktë shqiptarët atje. Absolutisht jo. Edhe ndose nuk janë faktor decisiv, domethënë në të gjithë SBA-n mund të jenë decisiv në shtetet caktuara. Edhe në fakt desha ta nisja edhe me këtë edhe pastaj për të shkuar edhe kështu. Sepse mendoj që sot për shembull shqiptarët janë të ndarë ose janë në shumicë, po themi, ose komuniteti më i madh shqiptar është në disa zona të caktuara. Po flasim New Yorku, është nga zona që historikisht ka qenë prezent shqiptarët. Illinoisi, nga ana tjetër, Connecticut, gjithashtu është një shtet i cili ka një përbërje dhe Michigani. Dhe të themi dhe Michigan, se Michigan do fakt desha të ruaj për në fund. Aty ka një komunitet të theksuar shqiptarës, dhe ndërkash, Michigan në të zgjedhje, duke se është një shtet kryesor, një shteti lëkundur, nga i cili duke se do varet shumë edhe fati dy kandidatëve për president. Edhe po ta shikosh në këtë momente, komunitetet shqiptarë dhe aktivitetet që përfaqësuesit e dy partive të mëdha amerikane kanë kryer me komunitetin shqiptar, të gjitha janë të fokusuar në Michigan.
dhe kemi dhe kandidat, kemi Marko Kepin, Marko ishtë në New York, por ajo që po ndodhë, do me thënë, në Michigan tani shumë interesante, se se mesa duke dy partit e mëdha kanë kalkuluar dhe kanë kuptuar që shqiptarët aty kanë një rol, dhe do me thënë, si thua është, Michigan ishtë bërë shumë interesante, do me thënë, si do këshu dhe shqiptarët. Tani, për të zgjeruar në kontekstin më të gjërë të shqiptarëve, është shumë e rëndësishme, do me thënë, të kuptojmë që çështjet shqiptare nuk janë çështje të një partie politike në Amerikë. Do me thënë, çështje shqiptare janë çështje ku dy partit kryesore kanë kontribuar. Edhe kjo është shumë e qartë, edhe me pavarësinë e Kosovës, edhe pastaj me antarësimin e Shqipërisë në NATO, edhe me gjitha këto situash që kemi pasur ne, do me thënë, ke pasur vizitën e prezidentit parë Amerikan, George Bush, në cili ka qenë një republikan. Dhe në këto kushte, do me thënë, unë mendoj që me të drejtë, shqiptarët sot janë ndarë në dy kampe. Do me thënë, ke përfaqësues të nderuar të diasporës shqiptare në SBA, të cilët mbështesin zotin Biden, ke edhe nga ata të cilët mbështesin një mandat të dytë të zotit Trump. E, kuptoj. Bogdani, ju keni qenë sekretar për marrëdhënie me jashtë, por edhe së fundmi ju kam ndjekur në takimet që janë zhvilluar pjesë e Departamentit Amerikan Shtetit me emër të Partisë Demokratike. Të ndiqni dhe ndiqni shumë mirë zhvillimet atje. Çfarë do presim nga këto zgjedhje? Për të konfirmuar ato që tha Fationa për sa i përket komunitetit shqiptar, është shumë e drejtë ajo që tha dhe është shumë veprim i sakt ajo që bëjnë. Pra mbështetja e të dy kandidatëve sepse interesat mes Shqipërisë dhe Amerikës kanë qenë gjithmonë interesa të përbashkëta, interesa që nuk janë ndarë nga ngjyrimet politike. Fatkeqësisht vitet e fundit një grupim, pra nuk janë thjesht individ, por janë një grup politikanësh kanë qenë pavërgjeshëm duke mbajtur anën e njërit apo të tjetrit, po partitë politike në Shqipëri kur vjen puna në Europë, Partia Socialiste shkon ke Socialistët Europian. Partia Demokratike ka familjen vetë Partitë Popullore Europiane. Por kur vjen puna në Amerikë, si demokratët dhe republikanët nuk kanë ngjyrë kuqe blu për ne këtu. Në fund ditës duhet të jenë ngjyrat kuqe zi, sepse është në interes të çështjes kombëtare. Të gjithë kanë bërë për Shqipërinë, presidentët qofshin republikan, qofshin amerikan. Kosova, bombardimi i Serbisë ndodhi gjatë një që presidencë demokrate, Clintoni, pavarësia e Kosovës erdhi me Bushin, sot marrveshja. Ne shqiptarët jemi gjithmonë pro-amerikan. Absolutisht, sepse amerikanët para disa vitesh kryeministri Rama për presidentin Trump pa u bërë president. Ishte një diplomatik besoj, ëh? Fatjon, shumë ta konsideroj. Ishte një gafë diplomatike sepse ishte pa menduar edhe uroj të mos përsëritet nga asnjë politikan shqiptar. Realisht ne nuk e kemi luksin, domethënë, nuk e kemi luksin që një vend i vogël të bëj gafat e tilla. Dhe ka një gjë tjetër që sot Amerika ka vëmendjen shumë të theksuar në Ballkan, edhe ku pjesa më e rëndësishme e Ballkanit është Shqipëria. Sot ka një dërguar special të presidentit Amerikës për Ballkanin Perëndimor dhe nuk ka rëndësi se kush është presidenti, sepse atje nuk ndryshojnë gjërat siç ndryshojnë këtu. Në momentin që ikën një parti dhe vjen një tjetër, ikën gjithë administrata dhe ndrohet ose ndron gjithë politika. Disa politika janë shumë të qarta dhe fokusi dhe mbështetja e Amerikës, Shteteve Bashkuara për Shqipërinë ekziston. Kështu nëse fiton zoti Trump apo nëse fiton zoti Biden, besoj që për Shqipërinë nuk ka ndonjë ndryshim dhe nuk do të ketë ndryshim. Ne kemi linjën pro-amerikane dhe kemi interesin. Absolutisht, sepse ekziston sot si shtet nga për shkak presidentit Wilson, 100 ca vjet përpara me pavarësinë në Shqipëri. Ishte ai që i bëri ball fuqive të tjera të mëdha që donin ta zëvendësonin në Shqipërinë. Sot ke Kosovën shtet për shkak të presidentit Bush. Gjithsesi, zot Bogdani thjesht duhet të shtoj diçka, se në fakt është e vërtet kjo që ne sapo tham, por kanë thjetër duhet të kuptojmë edhe këtë që ish senatori Joe Biden, ish zëvendës presidenti amerikan, ka dhe një histori personale, domethënë me përsa i përket Kosovës. Ka qenë një nga senatorët të cilët për bombardimin ka qenë një person vokal, domethënë ka qenë një person i përfshirë drejt për drejt, domethënë në çështjen e negociatave. Por prapë lidhen me presidentin Trump në rolin që pati në marrëveshjen në Kosovë-Serbi së fundmi. Domethënë e vërtet, por mund të themi domethënë që ka dhe një lloj afërmiteti të shqiptarëve, domethënë ndaj ish senatorit Joe Biden because sepse ata ndjen domethënë që janë ai ka qenë për ta në një moment vështirë. Edhe po shikosh këtu edhe atë mbledhjen online domethënë që u bë, kishe Dua Lipën, e cila si artiste që në fakt nuk jeton në Amerikë, por jeton në Britaninë e Madhe, doli dhe dha mesazhin që ne nuk duhet të harrojmë që është subjektit politik Joe Biden. Po, dhe ne nuk duhet të harrojmë, tha domethënë, që kemi Joe Biden ka qenë një zë vokal për sa i përket të drejtave të shqiptarëve në Kosovë. Joe Biden ka, domethënë, i biri i ndjerit Joe Biden ka dhe një rrugë në emrin e tij në Kosovë. Dhe Biden vet
gjatkohës që ka qenë zëvendës president amerikan, ka shkuar dhe ka përuruar atë rrugë. Ka një lloj dashamirësie ndaj kandidatit demokrat. Më fal Marash, vetëm për marr 30 sekonda për të dhënë pak më zë kësaj që ta fatjon se është e rëndësishme. Ka dhënë një dokument që qarkullon, nuk është publik, nga lobi serb në Amerikë, që liston pikërisht këto gjërat të Joe Bidenit në momentin që ka qenë senator për bombardimet kundra Serbisë dhe një anëshmërinë ose mbështetjen një anëshmërinë ndaj Kosovës. Pra domethënë janë gjëra që janë shumë të theksuar dhe madje kanë arritur që ta bëjnë dokument të shkruar dhe të shpërndar për mbështetje ose për fushat kundra Biden në këtë rast. Marash, ndoqe debatin përballjen mes presidentit ose të paktën çfarë përcollin media sepse ka qenë orë të vonë për neve. Fakt Po themi për te kësaj betejë që është edhe për batin që është një nga leksionet, po themi më të vyra, mendojnë që ka marrë, po themi për historinë e demokracisë në Amerikë, ka qenë kur unë bëra një pjesë studime të mia në Francë, ishte pikërisht, po themi, nga një studiuese shumë e mirë dhe njohëse shumë e mirë politikës amerikane që tha, presidenti amerikan tha është më shumë drejtuesi tha i trenit, i vagonit kryesor trenit, se sa është drejtuesi shoferi veturës. Pak a shumë tha rruga është shinat ta janë të përcaktuara, ta linjat kryesore të politikës janë të ditur e këshumë e rralë, kështu që nuk është si në Europë ose si në Balkan që drejton veturën dhe mund t'i ndryshoj drejtimin. Kështu që në këtë kuptim besoj që për ne po themi, për ne si shqiptarë vlen ajo që linja amerikane ka qënë gjithmonë e qartë, si shtame drejtë dhe gjerti dhe fationa që gjithmonë po themi president amerikan kanë shtetur aspiratat e shqiptarëve dhe njëjta gjë po thoj duhet vije edhe nga ana e shqiptarëve që parësi se kush është presidenti, po themi kjo nuk e ndryshon raportin që ne shumë pozitiv dhe pro-amerikan që ne kemi Shtetet e Bashkuara. Fatjona, një nga debatet ose pikat kryesore debatit mes Trump dhe Biden lidhet me menaxhimin e Covid ose sa po ndikon COVID-19 në platformat politike të shpalosura nga dy kandidatët? E vërtet, në fakt, debati i djeshëm u karakterizua nga debatet për menaxhimin e situatës për COVID-in në SBA. SBA-ja ndodhet në një moment shumë të vështirë, në fakt, është e goditur... COVID-i nuk është vetëm SBA, në fakt, jo, po, realisht, do më thëmë, ka pasur një numër të madh përsa i përket vdekjeve dhe atyre të cilët janë prekur, dhe, do më thëmë, miqë të regojnë që situata është e vështirë, dhe do më thënë realisht kufizimet janë edhe më të mëdha se sa në Europë. Dhe nga nga tjetër duhet të kuptojmë që vetë Trump ka qenë pak sa skeptik ndaj gjithë kësaj situate, Covidit, ka është munduar do më thënë të bëjë populizm, show, ka dhënë zgjidhje në njëherë për njerëzit që çfarë duhet merrni në rast se mendoni se ishin me Covid, ka atakuar persona të tjerë, domethënë e ka politizuar. Dhe mendoj që ka pasur një moment kthese, i cili e ka goditur presidentin amerikan momenti kur ai vetë u infektua nga Covidi. Edhe mendoj që ajo ishte në fakt një moment i papërshtatshëm, për shkak sepse Covidi nuk ishte marrë asnjëherë seriozisht. Po ta shikosh Trumpin, shumë rrallë ishte parë me mask në të gjitha daljet e tij publike, dhe ishte ai tipi që Covidi, virusi i Kinës, madje Covidi quhej virusi që solli Kina, e politizonte. Ka një debat mbrëm, që në fund do pranoi një farë, jo faj, por pranoi një farë keq menaxhimi, pastaj tha nuk është problemi, por është problemi i ardhur nga Kina, sidoqoftë. Nga Kina. Dhe domethënë goditja që virusi personalisht i bëri presidentit amerikan, sigurisht që nuk kishte fare një situatë lehtë për të kaluar, domethënë as më tepër në sytë e bazës së tij, sepse duhet kuptojmë që Trump ka si bazë edhe një grup konservatorësh, të cilët nuk besojnë fare në virus, edhe ka edhe shqiptar që nuk besojnë në virus. Patjetër, po konspiracionet lindin nga Amerika e pastaj përçohen, domethënë edhe vin poshtë. Duhet të theksoj edhe një gjë tjetër. Covidi, pandemia, nuk ishte diçka e favorshme për të ndodhur një presidenti i cili është përpara zgjedhjeve. Duhet ta kuptojmë. Pra s'kon që është në pushtet. S'kon që është në pushtet dhe aq më tepër që shkon në zgjedhje më njëherë, domethënë në këtë situatë. Në fakt nuk është mirë edhe për ata që sapo e marrin pushtetin, se është kriza ekonomike e cila fillon dhe shpaloset, dhe në këtë kuadër e shoh si problematike, do me thënë, ndaj president Trump. Një rast ka pas pandemia COVID-i që e ka ndimuar qeveri, kjo ka qenë rast i Merkelin në Gjermani, që ka pas pikët në sondaje shumë të ulta para pandemisë, po me mirë menaxhimi e ngritit dhe njëherë në lartësinë që ishte. Po kjo ka vënë vështirësi të gjithë qeveritë. Oke, po strategjia ndjekur nga Trump, këtë që tha edhe Fatjona, a do të ketë ndikim në rezultatin zgjedhor për presidentin? Shiko, po të shohësh a kushtëzohet mandat i dytë i Trump edhe për mënyrën se si është sjellë në këtë situatë?
Fatkeqësisht, gjurmën më të madhe po e lë pikërisht menaxhimin pandemisë, sepse po të shohësh në pjesën tjetër, sot Amerika ka një normat e punësimit i ka më të larta, pra normat e krijimit të vendeve të punës i ka më të larta, ekonominë e ka më të fortë, pra ka pasur disa premtime që i kishte për bazën e tij të mbajtura, premtime të forta. Politika e jashtme është më e fortë se ç'ishte përpara. Bëri një gjë shumë madhe për Izraelin në lindjen e mesme dhe lobit që fut në Amerikë duhet kuptojmë që ka një rol shumë të veçantë dhe ndikon ka një peshë shumë të veçantë. Por pandemia ndikon nga ana vetë. Dhe kam përshtypjen debati i dieshëm e reflektoi këtë gjë. Pra Trumpi kishte një ndryshim strategjie për sa i përket në krahasim me debatin e parë. Besoj për të minimizuar pikërisht këtë gjë. Sondazhet megjithatë janë deri diku në normat e 2016-s. Base, më ndodhi surpriza 2016, po nuk besoj, sepse do një herë mund të ndodhi që të bëhet surpriz, pra që mos ta parashikosh dhe sondajit të gënjej, pra të besoj që demokratët duhet kënë marë masa në këtë ras, me gjithë mos të vend gjumë sondajit. Me gjithë ato, unë besoj që është një gare hapur deri në dinë e fundit, në qovë se flet me mbështetës demokrat Amerikë, e kanë të sigur të fitore. Në që ose fështet me bështetës republikanë, nëse flasë me mbështetës partijës demokratike, e kanë të sigur të fitore. Nëse flasë me mbështetës partijës socialiste aktualisht në pushtet, e kanë sigur të fitore. Në kudo ndodhë, sepse është gare elektorale. Por, po e lidhe dhe me situatën në Shqipëri. Ndoshta, kjo situatë e pandemisë mund të japë kosto edhe kësaj qeverie? Kjo qeveri, nuk ka qëfar kosën më të marit, më të në ka ishë, a ishtë madhe kosën që ka me qytetarët shqiptarë, dhe pa diskutim pandemija duhet i marit, sepse kishtë një munges seriositeti do të në fund ditës. Në moment që kishim 30 raste në dit, kryeministri thoshte jemi në luft. Në moment që kishim 130 raste në dit, thoshte jemi në pushime, jemi në plash. Pra do më të është qasja ndaj gjës, pa përgjishmëria ndaj gjës. Janë disa gjëra shumë të rëndësishme që nuk janë thjesht politike dhe nuk duhet kënë gjyrë politike. Rasti i pandemisë duhet të ulte në tavolinë të gjithë aktorët dhe faktorët, pa dallim gjyrë politike. Rasti i marrëveshjes së detit duhet merrte të gjithë aktorët dhe faktorët, sepse janë çështje kombëtare. Për disa gjëra, e kisha të dakord, po e kam fjalën tek kjo. Disa çështje që janë çështje kombëtare duhet të kenë më shumë përgjegjësi. Në Shqipëri pa diskutim që do ketë ndikim sepse ka një papërgjegjësi totale. Shtoj këtu dhe faktin që ekonomia ishte e rënuar para pandemisë, sepse nuk e rënoi pandemia, e rënoi virusi që kanë qeveri ekonominë sot. Okej. Marash, ky tren që e ka të shtruar, pra e ka rrugën të lirë, a mos përmes COVID-19 e ndalon më gjatë në stacion Donald Trump në Amerikë? I referohem në paralelizmës dhe simbolikës që sëllë pak më parë. Qartë, unë në fakt të paralelizëm e referohat sepse për të kuptuar po themi që sistemi që ka ndërtuar Amerika është kaq perfekt në shtetis drejtës dhe respektimi drejta të njëriut sistemi demokracisë, sa për të thënë që gjithësësi presidenti është vazhdimisht në një loj kontroli dhe nuk mund të po themi të ketë pushtetës si që ka në vendet, po themi si që Shqipëria që ka njërë pushtetet të shpërpjestura dhe nuk ka po themi asni mekanizm për të ndalur. Ne kemi sot po themi vendin ton fatkeqësisht pa gjykat lartë dhe pa gjykat kushtetuese dhe nuk kemi pra këto mekanizma. Me gjitha të po themi, unë besoj që vazhdimisht po themi fakti që gara është e hapur edhe tregon po themi që si me thënë demokracia është e gjallë, demokracia është vitale dhe ka një diskutim që do vazhdoj dhe me datën 3 nëntor pa tjetër që ne do shojmë se si Amerikanet mendojnë për secilin, pra qëfar mendojnë për modelin që ka sjell Trump dhe qëfar mendojnë për modelin që ka sjell Joe Biden. Në fakt, unë si që shof po themi Joe Biden më duket më konservatore se sa Donald Trump, ndërkohë që pozicionet e tyre politike janë të ndryshme. Trump që përfaqëson konservatorët, Biden që duhet të përfaqësojë po themi një rrymë më progresiste, më liberale, në fakt më duket çik si kjo pjesë po themi e ndryshme, por mendoj që ndoshta pas gjithë kësaj eksperiencë ndryshe që patën me Donald Trump, basa amerikanët do duan që të kthehen po themi ati modeli që kanë pasur drejtuesish, po themi një shembullor, familjar të rregullt të kësaj. Me 3 nëntor, me sa duhet amerikanët, duhet të kthehen modelit të normalitetit. Domethënë, ajo çfarë ka ndodhur në fakt me presidentin aktual Trump, ka qenë pak a shumë një destabilizim i asaj politikës. Politika botërore në fakt fation ka marrë sigurisht. Është destabilizuar edhe ajo, për shkak të faktit sepse Amerika ka rolin e vet edhe në politikën botërore dhe mungesa e Amerikës, po themi, ose edhe atëherë kur ishte prezidente, qenia e saj prezidente si marrëdhënie kontraktuale. E konsideron anormale presidencën e Trump, sepse tha që
kthehet në një qeverisje ose në një politikë normale? Është anormale? Domethënë presidenca e Donald Trump ka qenë shumë herë jashtë kornizave të asaj që ne jemi mësuar ta shikojmë Amerikën. Absolutisht që ka qenë e vështirë. Unë nuk mendoj që të paktën në historinë që ne njohim, që ka pasur një president me këto precedent, duhet të kuptojmë edhe duke u nisur nga media ka përdorur një gjuhë shumë të ashpër ndaj medias. Ka përdorur një gjuhë e cila në shumë raste, domethënë, nuk është e parë ndonjëherë të përdoren nga një president, dhe edhe po, ka qenë një president jashtë kornizave. Okej, okay, tërla fundit për Bulgarin. A ka qenë një president jashtë kornizave dhe qa presidente? Diplomacin do të rojë balansën, dhe thamë që nuk dhe të ketë ndarje. Po, për shumëll, është presidenti vetëm që në 4 vite nuk i ka dhënë të drejtën e pyetje CNN-it, për shumë. Është shumë interesante kjo dhe është gjigant mediatik. Por, nga një anë, do të thënë, në momentin që media ka një anshmëri, duhet në basë edhe një përgjigje e fort. Ajo që do të thoja unë, pa diskutim që nuk ka qenë konvencional, por gjithmonë duhen dy për të vallëzuar apo jo. Dhe kam përshtypjen që kjo presidencë, ky katërvjeçar filloi gabim që në momentin që nuk kishte një concession speech nga Hillary Clinton. Pra nuk kishte një pranim rezultati. Unë shpresoj që në këto zgjedhje të ketë një rikthim në normalitet. Pra kushdo qoftë, në fiton Trump duhet të ketë një pranim rezultati, fiton Biden duhet të ketë një pranim rezultati, sepse në Amerikë më rëndësishme se emri i përveshëm kush ulet në shpinën e bardhë është shenjtëria e demokracisë, shenjtëria e votës. Dhe prandaj sot ke Kinën, Rusinë që po akuzohen sot që po flasim për ndërhyrjen në këto zgjedhje dhe zgjedhjet e kaluara, sepse duan të cënojnë pikërisht tempullin e votës. Dhe vota e lirë është ajo që garanton demokracinë. Kemi folur për votën e lirë, derën që kanë demokraci, të ndëruar televizionistë, kemi folur për zgjedhjet në Shqipëri, por edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi patur në komunikim me Skype Arben Pëllumbin, sekretar organizativ të Partisë Socialiste, Marash Logun nga organizata Guxo, kolegen Fatjona Medini, faleminderit që ishme neve sonte, dhe zotin Gerd Bogdani, ish deputet i Partisë Demokratike, që përjashtuat faktin që lajmet e djeshme ishit dhe ju në listën e kandidatëve për deputet të përjashtuar. Në botën e fake newsit, që gjë. Ta që ishte një fake news. Faleminderit. Të ndërruar të shikues, do të shihemi sërish së bashku të premte në ardhshme, do të flasim sërish pa protokoll.